Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu na 2 CNN, ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Ardian Dvorani vijon të jetë pjesë e gjykatës së lartë edhe pse mandati i tij ka përfunduar që prej vitit 2014. Në shkresat që Këshilli i Lartë Gjyqësor i ka drejtuar presidentit para se ai të dekretonte 3 anëtarët e rinj, bëhet me dije se asnjë prej tyre nuk mund zvendësonte Dvoranin. Plazhet në Shqipëri hapen nga 1 qershori, ndërsa shumë vende europiane si Greqia, Italia apo Spanja e kanë nisur tashmë sezonin veror. Në Amerikë qytetarët kanë injoruar masat dhe janë dyndur në plazhe. Vinë rritje shqetësimet e tregtarëve të cilët ankohen për rënjet fuqisë blerëse, nga ana tjetër qytetarët shprehin shqetësim për rritjen e çmimeve pas periudhës së izolimit. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Autoritetet shëndetësore vlerësojnë se situata epidemiologjike në vendin tonë vijon të jetë e qëndrueshme. Gjatë 24 orëve të fundit kanë rezultuar pozitive vetëm 6 raste të reja. Vatrat aktive mbeten Tirana, Kryuja dhe Durrësi. Mali i Zi ndërkohë çlirohet nga Covid-19, 68 ditë pas rastit të parë nuk ka më asnjë të infektuar. Situatë pozitive duket edhe në Kosovë, ku për herë të parë nuk raportohet asnjë rast i ri me koronavirus. Përplasje publike mes presidentit të Republikës Ilir Meta dhe antarit me mandat të përfunduar të gjykatës së lartë Ardian Dvorani është shoqëruar me një korespondencë të dendur shkresore mes kreut të shtetit dhe KLG-s. Sipas shkresave që ka siguruar A2 CNN, rezulton se para se të dekretonte 3 antarët e rinj të gjykatës së lartë, presidenti ishte informuar se asnjë prej tyre nuk e zvendësonte dot Dvoranin. Përpara se të firmonte emërimin në detyrë të 3 antarëve të rinj të gjykatës së lartë, presidenti i Republikës ishte informuar nga Këshilli i Lartë Gjyqësor se asnjë prej tyre nuk zëvendësonte gjyqtarin Ardian Dvorani. Përgjigjja e KLG është pjesë e korrespondencës së këtij institucioni me kreun e shtetit të datës 9 dhe 10 mars, një ditë para dekretimit të gjyqtarëve Sokol Sadushi, Ilir Panda dhe Ervin Pupe. Në korespondencën shkresore të siguruar nga A2 CNN, në përgjigje të interesit të presidencës se cili nga kandidatët shkonte në vendin e Dvoranit, mandati kushtetuesit të cilit ka përfunduar në vitin 2014, KLG shprehej: Asnjë nga 3 kandidaturat e propozuara për emërim nuk zvendëson nominalisht gjyqtarin në detyrë Ardian Dvorani. Por interpretimi i ndryshëm i fakteve dhe neneve ligjore të njëjta u pasua me shkresën e kreut të shtetit drejt KLG, ku pretendohej se me emërimin në detyrë të 3 antarëve të rinj, Dvorani ishte në kushtet ligjore kur duhej të largohej nga gjykata e lartë dhe njëkohësisht nga kryesimi i Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Në mbledhjen e radhës, KLG vendosi të kërkojë opinion nga misionet e SBA dhe BE pranë sistemit të drejtësisë, nëse një nga 3 gjyqtarët e rinj konsiderohej pasardhës i Dvoranit. Ndërsa palët bëjnë interpretimet e veta, zgjidhja e sigurt e ngërçit është emërimi i antarit të 4 nga radhët e juristëve të spikatur në gjykatën e lartë. Në vendin e lën bosh pas shkarkimit nga vetingu të ish kryetarit Xhezair Zaganyori. Emërimin në detyrë të 4-tit nga radhët e juristëve të spikatur e bën ligjërisht të tepërt Dvorani në gjykatën e lartë, duke mos i lënë mundësi tjetër veç lënies së detyrës dhe kryesimit të KOED. Zgjedhja e këtij antari ka ngecur prej disa muajsh në fazën e verifikimit të kandidatit të fundit, ndërkohë që në përgjigjen e 10 marsit, KLG i thot presidentit se procedura është e pritshme të përfundojë brenda pak javësh. Të njëjtin afat kohor, brenda pak javëve, në lidhje me afatin e përfundimit të procedurës, KLG i dha edhe pyetje së A2 CNN në një përgjigje zyrtare të datës 15 maj. Këshilli pretendon se shkaki i ngecjes së procedurës është një urdhër i Drejtorisë së Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar, DSIK, i cili ndalon të shqyrtojnë dokumente sekret shtetëror në mbledhjet online. Në këto kushte, derisa KLG të mos zhvillojë mbledhje normale në sallën e tij, procesi i plotësimit të antarit të 4 nga juristët e spikatur do të qëndrojë në vend numëro, duke i shtuar edhe Dvoranit kohën e qëndrimit të tij në gjykatën e lartë.
Gjykata e posaçme ka zbardhur arsyetimin e vendimit për pezullimin nga detyrat e gjyqtarit kolegjit posaçëm të apelimit Luan Daci. Në vendimin që ngriu gjyqtarin Daci, gjykata veçon 2 momente ku ai dyshohet të ketë falsifikuar dokumente. Gjatë hetimit, antari i KPA-s ka pretenduar se masa disiplinore ndaj tij ishte shuar. Në vendimin e arsyetuar, gjykata e posaçme nënvizon 2 momente ku me veprimet e tij gjyqtari i shkallës së 2 të vettingut Luan Daci dyshohet të ketë shkelur ligjin. Ai po hetohet nga SPAK për falsifikim të dokumenteve, vepër që pretendohet të jetë kryer gjatë aplikimit për të bërë pjesë e trupës së kolegjit të posaçëm të apelimit. Sipas gjykatës, në dosjen e aplikimit të dorëzuar tek avokati i popullit në vitin 2017, Daci nuk ka treguar vitet e punës si gjyqtar në gjykatën e Tiranës, fakt që e ka pranuar në seancën dëgjimore para një komisioni të posaçëm në kuvend. Por në këtë përballje, Daci nuk ka treguar të vërtetën kur ka rrëfyer mënyrën se si ishte larguar nga puna. Para komisionerve, ai ka pretenduar se ishte larguar me dorëheqje, por nga hetimi i SPAK rezultoi se ishte shkarkuar nga detyra për shkelje ligji dhe pa aftësi në detyrë nga KLD-ja e vitit 1997. Sipas gjykatës, nëse ky fakt do të ishte bërë i njohur gjatë procedurës për emërimin e Dacit në KPA, ai do të skualifikohej për mosplotësim të kritereve ligjore. Në deklarimet e dhëna gjatë hetimit, Daci ka mohuar akuzat për falsifikim, duke pretenduar se nuk e ka pasur detyrim ligjor të përgjigjet në ndonjë formular për shkaqjet e largimit nga detyra. Mëtej, ai pretendon se masa disiplinore ndaj tij është marrë para 20 viteve nga momenti i aplikimit dhe si e tillë është shuar dhe nuk ka më fuqi. Burime zyrtare pranë KPA njoftuan pezullimin e të gjitha shqyrtimeve të kolegjeve që kanë pasur në përbërje gjyqtarin Daci deri në një vendim të gjykatës së posaçme. Gjuha jashtë normës diplomatike e ambasadores amerikane kur pak ditë më parë kërkoi politikës të lërë lojrat, është vetëm rasti i fundit kur diplomatët e akredituar në Shqipëri janë detyruar të dalin përtej standardit. Herë më indirekt e herë më troç ndër vite nuk kanë munguar as kërcënimet. Shpallja qytetar nderi i sekretarit amerikan të shtetit James Baker në vitin 1991 sapo vuri këmbën në kryeqytetin shqiptar, shënon ndoshta parathonje në një histori të gjatë se sa e rëndësishme do të ishte ndërhyrja e ndërkombëtarëve në vendin tonë. I come today to say to you, unë ndodhem mes jush sot që të pohoj, freedom works, liria jep rezultate. Nga viti 1991, Shqipëria ka ende për të luftuar disa prej betejave për më shumë liri. Vetëm 6 vjet më vonë do të vinin trazirat e 97-s, çka detyruan vendosjen e misionit të OSBE-s, ndërsa roli i ambasadës amerikane nuk ishte vetëm diplomatik. Për të kaluar në një sistem multipartiak, viti 91. Nëse marrim momentet e krizave, ka qenë viti 97, ka qenë një ndërhyrje politike ushtarake që qetësoi vendin nga marrëzia e çmenduria e 96-97-s. Dhe në vimësi pastaj kanë qenë ndërhyrje pikërisht për të eliminuar krizat. Zgjedhjet e drejtësia janë 2 reformat që i kanë bërë shpesh ndërkombëtarët të ndërhyrën fort në politikën e brendshme, kur durimi soste nga diplomatike gjuha bëhej kërcënuese. Do të ketë pasoje specifike negative nga Shtetet e Bashkuara për ata udhëheqës politik që do të votojnë kundër kësaj reforme. Marrëveshja jonë në vitin 2016 ka qenë që do votojmë reformën drejtësi, jo se deshen politikanë tanë. Ju kujtohet mesazhi i famshëm i orës 12. Politikanë tanë votuan dhe sot thonë një krenar e votuan. Me votuan se u detyruan ta votojnë. Donald Lu është një nga përfaqësuesit e Washingtonit në Shqipëri, që më shumë ra në sy për fjalët e tij pikante, ndihmuar nga përcjellja e mesazheve me një shqipe të mirë. Nëse ulni kokën dhe shihni kyçën e dorës dhe mbani një orë që kushton më shumë se makina ime, ka të ngjarë të jeni një gjyqtar i korruptuar. Politika e buzëqeshur shqiptare i ka detyruar shpesh diplomatët e Tiranës të ndryshojnë regjistër përballë veshjeve të mbyllur, por zgjedhjet e 30 qershorit bën edhe zyrtarët më të lartë në departamentin e shtetit që të kalonin në kërcënime. Matthew Palmer konfirmoi me zë dhe figurë mesazhet që u kishte dërguar përfaqësuesve të opozitës, që kishin paralajmëruar se nuk do të lejonin hapjen e qendrave të votimit. Pengimi i zgjedhjeve mund të përbëjë bazë për të përjashtuar nga marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara.
Të njëjtat reforma kanë rikthyer gjuhën e drejtpërdrejtë të ndërkombëtarëve. E fundit është Juri Kim, që ndonë se jo me fjalë të rënda, e tha troç se nuk ishte simpati për këluante ku ka fshehtas. Ka ardhur koha të rreshtin së bëri pazare, është koha të bëhet reforma në drejtësi dhe reforma zgjedhore, sikurse drejtuesit i kanë premtuar popullit shqiptar. Sigurisht që mesazhi është i marrë nga palët e kanë marrë, por këtij mesazhi i bashkangjitet tashmë edhe mesazhi publik. Analistët vlerësojnë se krahasuar me rajonin, Shqipëria është më ekspozuar ndaj ndërhyrjeve ndërkombëtare, ndonse ende nuk duket i kequar gjëra deri në atë pikë sa të ketë marrë thirrje që në vitin 2014 ish ambasadori amerikane Jacobson i drejtoi politikës së Prishtinës. Rritet numri të prekurve nga COVID-19 në Shqipëri. 6 rastet e reja e kanë çuar numrin e personave pozitiv me koronavirus mbi 1000. Epidemiologët thonë se situata është e qëndrueshme, por duhet vijojë respektimi i masave dhe distancimi fizik. Shkon mbi 1000 numri të prekurve me koronavirus në Shqipëri. Shifrat e të infektuarve të rinj kanë luatje nga dita në ditë, por epidemiologët flasin për një situatë të qëndrueshme. Në 24 orët e fundit, numri rasteve të reja është i njëjtë me persona të shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar 6 raste të reja pozitive. 4 janë në bashkinë Tiranë dhe 2 janë në bashkinë Shkodër. Janë raste të kontakteve të mëparshme pozitive dhe ndërkohë hetimi epidemiologjik është në vijim e sipër. Kurba epidemike në Shqipëri ka qenë e butë dhe e qëndrueshme. Aktualisht janë të sëmurë aktiv 177 persona, nga të cilët 16 po trajtohen në spitalin infektiv dhe 4 ndodhen në terapi intensive. Tirana dhe Durrësi kanë numrin më të lartë të prekurve me COVID-19. Nga fillimi i epidemisë deri në këto momente, 79% të prekurve janë shëruar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregojnë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm, të respektojnë masat e distancimit fizik dhe të higjienës personale. Nga fillimi i epidemisë deri tani janë kryer mbi 14500 testime, ndërsa kanë humbur jetën nga komplikacionet e COVID-19-s 32 persona. Shqipëria pritet të hap plazhet nga 1 qershori, duke kufizuar fillimisht numrin e çadrave për pushuesit. Ndërkohë shumë vende europiane e kanë marrë këtë hap, si Greqia, Italia apo Spanja. Maskat, dezinfektimi dhe distancimi social janë masat kryesore të ndërmarra, me turizmin që zë 10% të peshës së ekonomisë europiane. Europa ka nisur të rihap plazhet, kafenet dhe restorantet anës detit, teksa Bashkimi Evropian bëhet gati gjithashtu të lejojë lëvizjen e lirë duke nisur nga 15 qershori. Vende si Greqia, Italia dhe Spanja, ku ekonomia mbështetet ndjeshëm tek turizmi, me rikthimin në plazhe kanë ndërmarrë masa, si pajisja me maska, dezinfektimi dhe ruajtja e distancave ndërmjet pushuesve. Në Greqi, plazhet për vendasit janë hapur që prej 16 majit, e nga kjo e hënë lejohet edhe udhtimi drejt ishujve me tragete që operojnë në kapacitet të përgjysmuar. Në 15 qershor do të rihapen të gjitha hotelet dhe fluturimet ndërkombëtare do të lejohen në aeroportin ndërkombëtar të Athinës. Nga një korriku vendi do të mirëpres turistët e huaj, të cilët në rastin se autoritetet greke do ta shohin të përshtatshme, do të nënshtrohen testeve. Vizitorët nga shtetet me numër të ulët rastesh me COVID-19 do të jenë të favorizuar. Qeveria italiane po lejon rajonit të vendosin vetë datën e rihapjes së plazheve dhe ai Lacios ka zgjedhur 29 majin. Spanja njoftoi gjithashtu rihapje graduale të plazheve me kushtin që të evitohet kontakti fizik. Edhe pishinat mund të hapen, por vetëm me 30% të kapacitetit dhe duke rezervuar më përpara, teksa gjithashtu duhet të pastrohen të paktën 3 herë në ditë. Në total, turizmi zë rreth 10% të prodhimit të brendshëm bruto të Europës, ndaj kriza pritet të japë një goditje të fortë për 27 milion vendet e punës të lidhura me këtë industri. Kosova dhe Mali i Zi janë vendet e para të rajonit dhe ndër të parat në Europë që zerojnë rastet e reja me koronavirus. Megjithatë, qeveritë në Prishtinë dhe Podgoricë theksojnë se është ende herët për të lehtësuar masat, pasi vendet fqinje kanë ende shifra të larta nga pandemia. Përmirësohet ndjeshëm situata në Kosovë sa i përket pandemisë koronavirus. Nga 138 testimet e kryera në 24 orët e fundit,
nuk rezultoi asnjë infektuar me COVID-19. Kjo nuk ndodhte që prej 13 marsit. Bilanci i përgjithshëm i të prekurve është mbi 1000 dhe ai i viktimave mbetet në 29. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë në Kosovë raportoi 4 të shëruar në ditën e fundit, ndërsa në total 789 pacient e kanë fituar luftën me virusin e rrezikshëm. Të shtruarit në klinikën infektive janë 9, prej tyre një në gjendje të rëndë. Në klinikën infektive janë 9 pacient COVID pozitiv, prej tyre në mjekimin intensiv janë 3 pacient dhe njëri është intubuar në gjendje teje të rëndë dhe kritike mund të themi, ndërsa 2 të tjerë janë me oksigenoterapi, por vazhdojnë të trajtohen në mjekimin intensiv. Ndërkohë Malizi pohon se ka arritur të mposhtë pandemin, Ministria e Shëndetësisë e këtij shteti njoftoi se janë zëruar rastet e reja me koronavirus, si dhe pacientët e infektuar, duke pretenduar se janë ndër vendet e para evropiane që arrin këtë rezultat. Pas 68 ditësh që nga rasti i parë, Malizi aktualisht është pa pacient me COVID-19, shkruan Instituti i Shëndetit Publik në një status në Twitter. Qeveria e Podgoricës falenderoi të gjithë qytetarët për përgjegjësinë e treguar në betejën me pandemin. Ekspertët në Departamentin e Sëmundjeve Infektive të Malit të Zi theksojnë se nuk është ende koha për të lehtësuar më tej kufizimet, pasi virusi është ende aktiv në vendet fqinje. Duke qëndruar në rajon, numri i rasteve të reja në Maqedoninë e Veriut është rritur në ditën e fundit, ndërsa qeveria do të rihap kopshtet zoologjike këtë javë. Sa i përket pushimeve, autoritetet këshillojnë qytetarët që të shikojnë opsionet brenda vendit, sipas asaj që raportojnë mediat shqiptare në Shkup. Shqipëria është një ndër vendet me varësinë më të madhe të ekonomisë nga sektori i turizmit. Prekja e kësaj dege nga kriza e COVID-19 është edhe një ndër arsyet kryesore pse ekonomia jon pritet të pësojë këtë vit një goditje të fortë. -5% deri në -9% parashikohet recesioni nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Visualcapitalist.com, duke përpunuar të dhënat nga Organizata Botërore e Turizmit, ka përpiluar një hartë që rendit shtetet me varësinë më të lartë nga turizmi. Shqipëria renditet në vendin e 30 me mbi 254.000 të punësuar, që përbëjnë dhe 22% të totalit të punësuarve në të gjithë vendin. Periudha pas izolimit duket se po rezulton më problematike veçanërisht për zona turistike. I tillë është edhe Pogradeci, i cili kurrë më parë nuk i ka patur kaq të boshatisura shëtitoret, baret apo restorantet e tij. Pronarët e njësive të shërbimit kanë hapur dyert, por pranë tyre nuk ka klient. Kurrë më parë, qyteti i liqenor i Pogradecit nuk ka ndier kaq shumë mungesën e vizitorëve në këtë periudhë të vitit. Përveç shëtitorëve të qytetit, bosh janë edhe baret e restorantet e këtij qyteti, që njihen për shërbimin dhe produktet që ofrojnë. Të hapur por pa klient, pronarët e lokaleve dhe restoranteve nuk u mbetet gjë tjetër vetëm të shpresojnë një të ardhme më të mirë dhe rikthimin e atyre vizitorëve që kurrë nuk e kanë trastuar Pogradecin. Normalisht prit çdo biznes do ketë ose kemi edhe neve, por nuk e di sa do të arrim për shkak të situatës që na ka para prirë. Dhe shpresojmë që këtë vit do zhvillojmë më shumë këtë turizëm vendas, si mund ta themi, shumë pak presim të huaj. Presim, gjithnjë presim, por nuk e di se si do ecë. Shpresojmë që edhe mund të ketë. Me që kufit janë të mbyllur, njerëzit kanë ku vejnë, Pogradeci është një vend që frekuentohet shumë. Shpresat i kemi, po deri tash nuk është dhënë akoma ai fruti. Si rrallë ndonjëherë edhe tushemishti po vuan pasojat e izolimit. Bustit e të Olgës, kur më parë njerëzit prisnin radhën për të pozuar, tani si asnjëherë është kaq i vetmuar. Edhe banorët e këtij fshati shpresojnë që muajt e verës të rikthejnë vizitorët, të cilët ishin bërë si pjesë e pandashme e tushemishtit. Për aktorët e industrisë turizmit, hapja e sezonit turistik më 1 qershor është e vonuar. Zëvendës kryetari i shoqatës së tur operatorëve shqiptar Kliton Gërxhani kritikon ndalimin e lëvizjes në fundjavë dhe bën apel për heqjen e menjëhershme të detyrimit karantinës për turistët që do të vinë në vend. Kur do t'i aplikojmë ne masat që ka thënë shteti, se çfarë do bëhet në restorante, çfarë do bëhet në hotele, çfarë do bëhet në zonat publike, qofse ne nuk vëmë asnjëherë, dhe qofse kemi mundësi të vëmë fundjavë dhe këtë nuk e bëjmë. Çdo ditë që ikën ne kemi një turizëm të munguar. Gjithë këto vende fqinje, tipi Kroacia, Greqia, të parën gjë që bën hoqën karantinimin.
Pra, pa hequr karantinimi nuk ka kuptim të thuash kur do hapesh, sepse askush nuk vjen në kulmin e korrikut apo edhe të gushit po deshe, që të karantinohet dhe pastaj të hapet. E para mas që do të ishte heqja karantinimit. Ndaj disa destinacioneve fikse, të zgjedhin kush janë tregjet që janë më pak të dëmtuara nga Covidi. Me këto ti bën një lloj marrëveshje bilaterale, le të themi, edhe siç po bën për shembull Kroacia me Çekin, mund ta kishin bërë me Kosovën, me Maqedoninë. Qytetarët në Elbasan shprehin shqetësim për rritjen e çmimeve të produkteve ushqimore pas periudhës së izolimit. Sipas tyre, çmimet nuk justifikojnë cilësinë e tyre. Nga ana tjetër, tregtarët ankohen se numri i blerësve ka rënë ndjeshëm krahasuar me periudhën para izolimit për shkak të Covid-19. Periudha pas izolimit nga Covid-19 ka sjellë rritje të çmimeve për produktet bujqësore. Blerësit pranë tregut kryesor të fruta perimeve në Elbasan ankohen se çmimet e thuajse të gjitha produkteve janë rritur, krahasuar me periudhën para izolimit, edhe pse tani ka filluar edhe prodhimi vendas. Shumë shtrenjtë, nuk blien, janë shumë shtrenjtë. Po ma turta me kishe krizë, u rritun gjarnat, ma shumë duhet këtë kontrole, ma shumë. Duhet jetë pa tjetër kontrole. Ajo të mënë. Në Devjaka më është pëhullën kanal me ma unë, kurse këtu shikoj se sa i ke çmime. Jo të përtasin atje ato tregtarët, kurse këtu ti se blendot. Shkoj bleje të shofsh, se sa janë atje, sa janë këtu. Nga ana tjetër, tregtarët ankohen se nuk ka fuqi blerëse. Shumë paka, nuk ka fare fuqi blerëse. S'ka. Që pas rihapjes së tregut të fruta perimeve në Elbasan, numri i qytetarëve që blenë në këtë treg ka rënë ndjeshëm. Pas udhëtimit në Durrës së Shkodër, Aleanca për mbrojtjen e teatrit vijon rrugtimin për mbledhjen e firmave edhe në qytetin e Kukësit. Tashmë artistët dhe aktivistët e kësaj aleance kërkojnë mbështetjen e qytetarëve për rindërtimin e teatrit aty ku ishte, siç ishte. Betejë e tyre tani më që teatri është rrëzuar është ta rindërtojnë atë ashtu sikurse është ngulitur në memorien kolektive të kryeqytetit. Siç ishte lajmëruar edhe më herët, artistët dhe aktivistët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit po përpiqen që kësaj iniciative t'i japin zë në të gjithë Shqipërinë. Duke qenë se lufta e kryeministrit ishte rrëzimin e simbolit, ne po dalim në rrethe për t'i bërë të qartë shqiptarëve që ky kryeministër, ashtu si paraardhësit e tij, luftën më të madhe e bën me simbole, flas për kohën e komunizmit, kështu që nëse ne nuk i rrëzojmë simbolin e korrupsionit që ai do ta ngrenë mes Tiranës, ku përfshihen gjithë paratë e drogës, ku përfshihet vjedhja e pronë publike, ne do lartësojmë këtë model qytetarie. Pas ditën e kësaj të hënë, ata janë zhvendosur në qytetin e Kukësit, ku po mbledhin firma nga qytetarë të ndryshëm në kuadër të peticionit për rindërtimin e teatrit kombëtar, aty ku ishte dhe siç ishte. Kjo ka bërë që në qendrën e qytetit të mblidhen qytetarë të shumtë që nënshkruajnë këtë peticion të hartuar nga Aleanca e që deri më tani është firmosur në Durrës dhe në Shkodër. Vrasja e Kristian Breshanajt në Vlorë është cilësuar si një vrasje tipike mafioze. Atentatorët duket se e kanë ndjekur për disa ditë shënjestrën e tyre duke mësuar veprimet e tij. Ekzekutimi i viktimës në befasi pranë banesës dhe mos lënia e asnjë gjurmë në vendngjarje ka vështirësuar së tepërmi punën e grupit të hetimit, i cili ende nuk ka ndonjë provë apo pistë konkrete mbi motivet e këtij atentati. 24 orë pas ekzekutimit mafios të 26 vjeçarit nga Vlora, Kristian Breshanajt, ngjarja mbarte ende shumë mister. I ekzekutuar në mes të natës në një skemë mafioze të menduar deri në detaje, atentatorët thuajse nuk kanë lënë asnjë gjurmë. Sipas burimeve nga grupi hetimor, në ekzekutim janë angazhuar më shumë se 2 persona. Atentatorët janë afruar në këmbë ndërsa mjeti i tyre qëndroi parkuar në një rrugicë më poshtë, nga ku do të mund të largoheshin me lehtësi. Ata janë lajmëruar të vepronin kur viktima që ishte edhe shënjestra e tyre ju afrua banesës, duke e kapur atë në befasi. Lëvizja e viktimës dyshohet se është gjurmuar prej disa ditësh dhe për këtë arsye policia e Vlorës ka sekuestruar pamjet të kamerave të sigurisë të disa ambienteve që 26 vjeçari ka frekuentuar ditët e fundit. Po ashtu dëshmitë e familjarëve të ndjerit deri më tani nuk kanë arritur të orientojnë një pistë konkrete hetimi. Edhe të njohur dhe miq të 26 vjeçarit kanë dëshmuar se nuk kishin dijeni për ndonjë konflikt të tij në Shqipëri. Për këtë arsye, grupi i hetimit dyshon se shkaqet e këtij atentati
mund të lidhen me përfshirjen e viktimës në aktivitete kriminale gjatë kohës së qëndrimit në Belgjik. 26 vjeçari ka patur precedent të mëparshëm penal edhe në vendin tonë, pasi rezultoni dënuar për krime në fushën e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve. Mirë, ndajemi për një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak me të tjera informacione. Përmes një deklarate të përbashkët, ministri i jashtëm gjerman dhe ai francez kërkuan rifillimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë në udhëheqjen e Bashkimit Evropian. Kjo kërkesë vjen në një kohë kur Kosova ndodhet në një krizë politike dhe me qeveri në detyrë, ndërsa Serbia në prag të zgjedhjeve. Ministrat e jashtëm të Gjermanisë dhe Francës bëjnë thirrje për rifillimin e menjëhershëm të bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në udhëheqjen e Bashkimit Evropian. Në një shkrim të përbashkët të publikuar në faqen e Ministrisë së Jashtme gjermane, ministrat Heiko Maas dhe Jean-Yves Le Drian thanë se situata e pazgjidhur ndërmjet të dyja vendeve mbetet një faktor destabilizues për Ballkanin dhe sigurinë evropiane. Qëllimi i bisedimeve është një marrëveshje e qëndrueshme, gjithëpërfshirëse, ligjërisht detyruese midis Beogradit dhe Prishtinës, që zgjidh të gjitha çështjet e hapura dhe ndihmon qëndrueshmërinë rajonale. Jemi të vetëdijshëm për çështjet e shumta të hapura që duhet të zgjidhen përpara se të arrihet një marrëveshje, por nuk ka një rrugë të shkurtër apo zgjidhje të shpejtë. Është ky qëndrimi i dy ministrave të cilët mirëpresin bashkëpunimin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë gjatë periudhës së koronavirusit, ndërsa kërkuan zbatimin e marrëveshjeve të arritura mes dy vendeve që nga viti 2011. Vetë kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti tha të njëjtën se ishte i gatshëm të vazhdojë bisedimet me Serbinë dhe për këtë po pret Bashkimin Evropian. Bisedimet me ndërmjetësinë e Bashkimit Evropian janë pezulluar që nga nëntori vitit 2018 për shkak të tarifave të vendosura nga Kosova ndaj mallrave serbe. Tashmë këto tarifa janë hequr dhe zëvendësuar me masa reciprociteti nga ana e qeverisë së Kosovës, por mbetet ende e paqartë se kur do të mund të rifillojnë bisedimet, në një kohë kur Serbia është në prag të zgjedhjeve të përgjithshme të 21 qershorit, ndërsa Kosova është ende në krizë politike dhe me qeveri në detyrë. Richard Grenell do të vazhdojë të jetë i dërguar i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Këtë e ka konfirmuar zëdhënësi i tij Dick Castin pak orë pasi agjencia gjermane DPA raportoi se i besuari Donald Trump po planifikon dorëheqjen nga posti i ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Gjermani. Grenell po pret me padurim diskutimet e radhës në kuadër të dialogut sapo të vendoset përbërja e qeverisë së re, tha zëdhënësi. Ai konsiderohet mbështetës i flakt i presidentit amerikan dhe spekulohet se do të angazhohet fort në fushatën për zgjedhjen e tij në nëntor. Lajmi vjen disa ditë pasi Senati amerikan konfirmoi John Ratcliffe në postin e drejtorit të Agjencisë Kombëtare të Inteligjencës, detyrë të cilën e kishte mbajtur përkohësisht Grenell. Të dielën Trump foli me superlativa për punën e tij si koordinator i shërbimeve sekrete dhe cilsoi atë një superstar. Vazhdojnë ndërkohë kundërshtimet dhe përplasjet në distancë mes kryeministrit në detyrë të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit Thaçi. Kreu i qeverisë përsëriti se tejkalimi i krizës arrihet vetëm me zgjedhje të reja, ndërsa Thaçi akuzoi për uzurpim të detyrës së kryeministrit. Vazhdojnë përplasjet në distancë mes kryeministrit në detyrë të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit Hashim Thaçi në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese për dekretin e Thaçit lidhur me mandatimin e Abdullah Hotit për të formuar qeverinë e re. Kreu i vetvendosjes thekson se zgjedhja e krizës politike arrihet vetëm me zgjedhje të reja. Kurti shton se nuk është e vërtetë që Kosova po kalon ngërç institucional, por sipas tij ka vetëm mospajtime. Në përputhje me kushtetutën tonë nevojiten zgjedhje të reja, ato tashmë po mbahen anëmban Evropës, shkruan kryeministri në detyrë në një postim në Facebook, ndërsa presidenti Thaçi u kundërpërgjigj me tone të ashpra, duke e akuzuar Kurtin për uzurpim të zyrës së kryeministrit. Ne gjithë duhet të fokusohemi në respektimin e plot të kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë. Për fat keq kemi një njeri që ka uzurpuar zyrën e kryeministrit edhe pas 2 shkeljeve të rënda kushtetuese, do të po paraqitet dhe po sillet si njeri i palitshëm në skenën politike kosovare. Ndër të tjera Thaçi përsëriti thirrjen për të mos ushtruar presion ndaj gjykatës kushtetuese, si dhe tha se do të pres vendimin lidhur me dekretin e tij për të dhënë një opinion.
Ngadalësohet ndjeshëm për hapja e koronavirusit në Itali, vendi fqinj raportoi vetëm 300 raste të reja në 24 orët e fundit, me 4 rajone që nuk patën asnjë të infektuar. Kjo nuk ndodhte që prej 29 shkurtit. 92 pacient humbën jetën gjatë të hënës, thuajse 2 fishi një ditë më parë, ndërkohë vijon trendi në rënje e pacientëve në terapi intensive, si dhe është shtuar numri të shëruarve. Në total të prekurit janë mbi 230.000 në Itali, ndërsa Ministria e Inovacionit prezantoi për herë të parë edhe aplikacionin Imunët, me të cilin qeveria pretendon të gjurmojë të infektuarit për të parandaluar përhapjen e koronavirusit të ri. Donald Trump pezullon udhëtimet e shtetasve të huaj që kanë qenë në Brazil gjatë 14 ditëve të fundit. Pandemia po përhapet me shpejtësi në shtetin amerikano latini dyti për nga numri i rasteve me COVID-19 në të gjithë botën. Pandemia e COVID-19 vijon të përhapet me shpejtësi në Brazil, tani më vendi i dytë në botë për nga numri të infektuarve. Shteti amerikano latin raportoi mbi 15.000 raste të reja të dielën, duke e çuar numrin total të prekurve në më shumë se 360.000. Viktimat janë gati 23.000, e më shumë se 600 prej tyre u shënuan në 24 orë. Shifrat alarmante shtyn presidentin amerikan Donald Trump të ndalojë udhëtimet e të gjithë shtetasve të huaj që kanë qenë në Brazil 2 javët e fundit. Kufizimet nuk do të aplikohen për tregtinë. Shtetet e Bashkuara kanë pezulluar edhe udhëtimet nga Kina, Irani dhe Europa. 638 vdekje të reja u regjistruan në SBA në 24 orët e fundit, sipas të dhënave të Universitetit John Hopkins, për një total prej gati 98.000 jetësh të humbura. Më herët gjatë muajit Trump paralajmëroi se viktimat mund të arrinin deri në 100.000, por duke sugjeruar se kjo shifër nuk do të tejkalojë. Situata në Brazil po ndiqet me shumë shqetësim, ndërsa presidenti Jair Bolsonaro vazhdon të mos e marrë seriozisht krizën shëndetësore. Të dielën ai u pa sërish pa maskë, teksa përzihej me turmën e mbështetësve të tij që protestonin kundër masave të kufizimit. Bolsonaro, i cili kundërshton izolimin, është kritikuar ashpër për mënyrën e menaxhimit të pandemisë dhe gjendet gjithashtu në qendër të një skandali politik. Ish-ministri i Brendshëm e akuzon atë për ndërhyrje në hetimet policore. Kryeministri britanik Boris Johnson është vënë në shënjestër të kritikave pasi refuzoi të shkarkonte këshilltarin e lartë Dominic Cummings, i cili i theu karantinën në muajin mars duke udhëtuar jashtë Londrës. Ndërsa bëhet gati të lehtësoj më tej kufizimet ndaj koronavirusit, kryeministri Boris Johnson po përballet me trysni në rritje për të shkarkuar këshilltarin e tij të lartë Dominic Cummings. Arkitekti i fushatës pro-Brexit në vitin 2016, Cummings është vënë në qendër të kritikave, pasi gazetat zbuluan se ai kishte thyer karantinën, duke udhëtuar nga Londra në veri të Anglisë në muajin mars, kur bashkëshortja e tij ishte me simptomat e COVID-19. Johnson e mbrojti ndihmësin e tij pavarësisht kritikave të forta nga opozita dhe komuniteti shkencor, të cilët mendojnë se vendimi minon mesazhin për frenimin e virusit. Gjatë një fjalimi në Downing Street të dielën, kryeministri tha se besonte që Cummings nuk ishte pasur alternativë tjetër. Bisedova gjatë me Dominic Cummings dhe arrita në përfundimin se kishte të drejtën të udhëtonte për t'i mundësuar fëmijës kujdesin e nevojshëm, në momentin kur si ai, ashtu edhe bashkëshortja, nuk do të mund ta bënin këtë për shkak të koronavirusit. Mendoj se ndoqi instinktin e çdo prindi e babai. Në konferencën për shtyp, Johnson konfirmoi gjithashtu rihapjen graduale të shkollave fillore në Angli duke nisur nga 1 qershori. Kryeministri pritet të parashtrojë detajet e planit për lehtësimin e masave këtë javë, por sipas analistëve, përplasja politike për Cummings po e pengon qeverinë të veprojë si duhet. Ata mendojnë se kryeministri duhet të shkarkojë këshilltarin e tij të lartë, në mënyrë që qeveria të ketë më shumë kredibilitet mbi ato që thotë për shëndetin publik. Lideri i opozitës Keir Starmer kërkoi nisjen e një hetimi mbi vendimin e Cummings për thyrjen e karantinës, ndërsa mos reagimin e Johnson e quajti fyerje ndaj sakrificave të bëra nga populli britanik. Ndërkohë, një reagim zyrtar ka ardhur edhe nga vetë këshilltari i kryeministrit britanik Dominic Cummings, thotë se nuk pendohet që shkeli karantinën dhe shpjegoi veprimet e tij duke pretenduar se ishin të arsyeshme dhe në përputhje me ligjin. Ai refuzoi të kërkojë falje publike pasi udhëtoi me makinë për 400 kilometra nga Londra në një qytet tjetër, teksa bashkëshortja kishte simptomat COVID-19-s. Gjithashtu ai bëri me dije se nuk ka ndërmend të jap dorëheqjen, nuk mendoj se jam ndryshe
dhe besoj që ka vetëm një ligj që është i njëjtë si për mua, ashtu edhe për qytetarët e tjerë, u shpreh Cummings në një konferencë shtypi. Këshilltari i Boris Johnson tha se të gjitha veprimet i ka bërë për të mbrojtur djalin e tij 4 vjeçar, pasi ai dhe bashkëshortja e kishin thuajse të pamundur të kujdeseshin për të. Bare, restorante dhe parqe rihapën dyert në Madrid dhe Barcelonë, dy qytetet më të mëdha të Spanjës, ishin më të goditurat nga pandemia dhe kufizimet u hoqën më vonë se në pjesën tjetër të vendit. Madridi dhe Barcelona rizgjohen nga gjumi disa mujor me baret, restorantet dhe parqet që filluan të presin sërish njerëz nga kjo e hënë. Dy qytetet më të mëdha të Spanjës dhe gjithashtu më të prekurat nga kriza shëndetësore, ju bashkuan pjesës tjetër të vendit duke kaluar nga faza 0, në fazën e parë të rikthimit gradual në normalitet. Një pjesë e kufizimeve u hoqën mes ngadalësimit të ndjeshëm të përhapjes së koronavirusit. Baret dhe restorantet në ambient të hapur do të funksionojnë me kapacitet të përgjysmuar, ndërsa do të lejohen grumbullimet deri në 10 persona. Ndjehemi mirë në ajër të freskët. Është bukur të ndjesh pak normalitet pas një kohe aq të gjatë. Kryeministri Pedro Sánchez njoftoi të shtunën se Spanja do të rihapte dyert për turizmin ndërkombëtar nga muaji korrik. Sektori i goditur rënd është jetësor për ekonominë dhe kontribon me 12% të ardhurave në Spanjë. Pronarët e restoranteve në Barcelonë shqetësohen se ky sezon turistik nuk do të jetë i frytshëm. Është shumë e ndërlikuar, ne nuk do të jemi në gjendje të shpëtojmë sezonin nëse nuk vinë të huaj. Spanja është në muajin e 3 të emergjencës kombëtare pasi vuajti një prej bilanceve më tragjike nga koronavirusi. Vendi që ndërmori disa prej masave më të rrepta të izolimit në botë, numëron mbi 28.000 vdekje dhe 235.000 raste me COVID-19. Autoritetet amerikane janë alarmuar nga qytetarët e shumt që kanë shkelur rregullin e distancimit social gjatë fundjavës për festën e ditës së kujtesës. Pamje shqetësuese erdhën nga zonat e plazhit dhe task forca e ngritur kundër pandemisë paralajmëroi përshtim të rasteve të reja me koronavirus. Amerikanët u dyndën në plazhe, liçene dhe pishina në këtë fundjavë, që përkoi dhe me festën e ditës së kujtesës. Shumë prej tyre sfiduan dhe masat kufizuese të vendosura në shtete të ndryshme amerikane për të luftuar përhapjen e koronavirusit të ri. Në Florida, policia ndërhyri për të shpërndar qindra persona në plazhin e Daytonos. Në Missouri, baret buz liçenit Ozark u të imbushën me klient, të cilët shkelën rregullat e distancimit social. Task Forca e Shteteve të Bashkuara kundër pandemisë shprehu shqetësim tepër të madh për shëndetin e mirë a qytetarëve, pasi evidentoi skena të tilla. Ne dëshirojmë të jemi shumë të qartë, respektimi i distancimit social është tepër thelbësor. Nëse nuk mund ta respektoni atë, të paktën vendosni një maskë. Autoritetet e shteteve të ndryshme amerikane dënojnë skena të tilla duke i cilësuar shkelësit të papërgjegjshëm, të cilët rrezikojnë jetët e shumë të tjerëve me sjellje të tilla. Gjithashtu nënvizojnë se kjo mund të shtojë raste të reja me COVID-19 dhe përpasoj do të rritet numri i pacientëve të shtruar në spitale, si dhe bilanci i vdekjeve. Shumë nga qytetarët nuk ishin të friksuar sa i përket rrezikut nga virusi, por kishte edhe të tjerë që respektuan udhëzimet e qeverisë lokale dhe federale, duke mbajtur maska mbrojtëse në ambiente publike. Dita e kujtesës është një festë vjetore në Amerikë që mbahet të hënën e fundit të majit, në ndërim të rënëve që kanë shërbyer në Ushtrinë e Shteteve të Bashkuara. Mirë, do të rikthehemi tek aktualiteti në vend. Edhe kjo fundjavë që shkoi ishte e mbyllur për banorët e kryeqytetit, të cilët as dilnin dhe as hynin dot në Tiranë. Vendimi për këtë u kumtua nga kryeministri të premten mbrëma në një moment kur njerëzit ndoshta ishin duke bërë planet më në fund për të provuar të dilnin nga Tirana pas shumë javësh izolimi total. Por një postim në Facebook i kryeministrit u ktheu edhe planet edhe qëllimet. Ajo që do donim të trajtonim sot, përveç faktit se këto masa tashmë dihet që do justifikohen në petkun e ruajtjes së shëndetit të popullit, është fakti se si po merren këto vendime. Juridikisht, a ka një protokoll, a duhet bën një mbledhje qeverie, a kanë bazë ligjore dhe juridike të gjitha vendimet që merr një personi vetëm, edhe nëse është kryeministër apo jo? Marrim shkans nga shqetësimet e shoqërisë civile, e cila arriti që ditën e shtunë, përmes një rebelimi thonjza, le të themi, e kputi shiritin e ndalimit tek parku i liçenit dhe hyri brenda. Ky veprim na çoi në pyetjen që tham prapë më sipër.
pyetje që do donim ta sqaronim edhe nga ana juridike me zotin Jordan Daci, I pranishëm disa herë në ekranin ton. Mirëmbrëma zoti Daci, faleminderit për ftesën. Po ju pyes direkt, zoti Daci, ju si njohës I fushës ligjeve, a mund ta thoni se si merret një vendim nga kryeministri duke ju referuar shumë të tillave në rastin ton? Pra, ne nuk shohim për shembull qeverinë të mbledhur që debaton dhe në fund merr një vendim, por shohim vetëm kryeministrin që flet në Facebookun e tij dhe prej andej fjalët e tij bëhen detyrime për njerëzit. Atëherë, kryeministri nuk ka asnjë të drejtë që të nxjerr akte vet që të kenë efekt për gjithë qytetarët e Shqipërisë. Ai mund të nxjerr vetëm urdhra, të cilat janë me karakter krejtësisht të ndryshëm administrativ dhe që absolutisht nuk mund të cënojnë të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit. Ajo çfarë ka bërë kryeministri deri tani nëpërmjet një këshilli pseudo ekspertësh që ne nuk I dim se kush janë dhe sigurisht janë ose të papërgjegjshëm, ose të paaftë, ose janë atje thjesht për të certifikuar çfarëdo që u thot kryeministri, sepse një ekspert do duhet që të bëjë analiza përpara se të marrë disa vendime. Deri tani është operuar nëpërmjet Ministrisë Mbrojtjes Sociale dhe Shëndetësisë, e cila ka autoritetin për të vendosur disa masa në kuadër të gjendjes së fatkeqësisë natyrore, por edhe të ligjit për parandalimin e sëmundjeve ngjitse. Gjithsesi, duhet kemi parasysh që kjo e drejtë që është dhënë Ministrisë së Shëndetësisë, por edhe gjithë autoritetet pa përjashtim, lidhet në radh parë me nevojën dhe duhet të ndjek një qëllim legjitim. Në rastin konkret, absolutisht që nuk kemi asnjë lloj analize, madje ka gjithmonë një zhvendosje kohore të dukshme midis momentit kur fillojnë dhe zbatohen dhe kur ato konkretizohen në të shkruar. Pra ne ishim dëshmitar që në mars nuk kishte asnjë vendim për kufizimin dhe ato u botuan në fletorin zyrtar diku nga java e parë ose e dytë e prillit, ndërkohë që qytetarët dënoheshin praktikisht me një status Facebooku. E njëjta gjë është edhe tani, ku një farë mënyre pa asnjë lloj mbledhje qeverie, sepse qeveria duhet të bëjë mbledhje. Sot ne e dim që qeveria nuk është mbledhur që në fillim të marsit deri tani nuk është mbledhur asnjëherë. Pra praktikisht gjithë vendimarrjet bëhen gjëra me anë të quajtura vendime qarkulluese, por që në rastin konkret nuk ka asnjë vendim, sepse është një reflektim I momentit që ashtu ja shkrep kryeministri dhe gjithë qytetarët do duhet të prishin planet e tjerë me radhë. Tani të kthehemi tek nevoja për te faktit juridik, sepse praktikisht juridikisht këto kanë kohë që kanë injoruar krejtësisht shtetin e së drejtës dhe praktikisht kushtetuta është shndruar në asgjë, ligji është shndruar në një mekanizëm dhune dhe kontrolli më shumë se sa një mekanizëm I cili synon që të ruajë interesin e përgjithshëm të shoqërisë. Kështu që praktikisht për sa I përket situatës aktuale, ne jemi në paligjshmëri kushtetuese në situatën aktuale, sepse zgjatja me 2 muaj ishte antikushtetuese, praktikisht maksimumi që mund ta zgjaste kuvendi ishte 30 ditë dhe pastaj do duhej edhe 30 ditë që ka mbaruar me datë 23 dhe do duhej që të analizojë edhe një herë situata dhe nëse ne do kishim nevojë përsëri ta shtynim edhe me 30 ditë tjera, gjë e cila nuk ndodhi dhe kuvendi I cili është I delegjitimuar në çdo lloj aspekti dhe që nuk di të thot jo asnjëherë dhe nuk di as të modifikoj madje, e miratoj. Kështu që ne praktikisht në këto momente ne qeverisemi nga Facebooku, nga një njeri vetëm, ku nëse do të kishim luigjin e 14 përsëri nuk do kishte një diferencë madhe, sepse tek e fundit edhe pse krahasimi është shumë larg si nata me ditën kuptimin individual, po gjithsesi nga mënyra se si qeveriste, edhe ai kishte një oborr I cili mblidhej dhe konsultonte. Në rastin konkret skemi as oborrin mbretëror, të paktën të mblidhej oborrin mbretëror që ta legjitimonte të paktën kuptimin e konsultës me disa njerëz. Pra qeverismi vetëm nga një njeri I vetëm. Ju po e cilësoni shkelje kushtetuese, apo duhet bëjmë në një hap pas, pasi nuk njohim procedurën dhe po gabojmë? Jo, kjo është shkelje e pastër kushtetuese, shkelje e pastër ligjore dhe sigurisht që ata kanë fituar një aftësi të jashtëzakonshme për të qeshur edhe për të vënë biçim loje gjithmonë kur kanë kritika edhe duke e kaluar me një lloj të qeshë, me një lloj zgërdheshje krejtësisht banale, që normalisht nuk I shkon një udhëheci apo një kryeministri, gjithsesi fakti është që ne qeverisemi në mënyrë krejtësisht jo kushtetuese dhe të drejtat dhe lirit tona, si se tha edhe dje praktikisht, që ne do fillojmë të kufizojmë fundjavën. Problemi më I madh që unë kam thënë që në fillim dhe që besoj gjithë një pjesë e madhe e juristëve dhe fatmirësisht opozita më e fortë kanë qenë avokatët në këtë periudhë, praktikisht tha që ne do t'i kufizojmë fundjava deri në prillin e ardhshëm. Sigurisht kjo është një shkelje krejtësisht e pa justifikuar
por problemi më i madh është kthimi në normalitet, ndërsa shtetet me tradit do rikthehen shumë shpejt në normalitet, ne personalisht si vend ne mendojmë se do kemi probleme në rikthimin në normalitet, kjo sepse nuk kemi institucione kushtetuese të cilat do të ushtronin funksionet e ekuilibrave apo të kontrollit, në rastin konkret mungon gjykata kushtetuese, mungon kuvendi i cili duhet të ishte një barrierë për kufizimin e drejtave themelore të njerëzit. Ne kemi deroguar disa nene të rëndësishme nga Konventa Evropiane e Drejtave të Njerëzit, dhe unë besoj që qeveria nuk do e heqë atë derogim dhe do e lërë në fuqi për një kohë gjatë, gjë e cila na penalizon edhe për sa i përket mundësisë së mbrojtjes së këtyre drejtave në këtë gjykatë në një moment të dytë, dhe problemi më i madh janë mbyllur gjykatat në Shqipëri, nuk mundet që ne të drejtohemi qoftë me masa sigurie apo me kërkesat e tjera për të kundërshtuar këto lloj urdhrash, sepse nuk do kishte gjykatës në botë, sado i paaft apo e tjerë tjetë, që të pranoj që vendet qeveriset me Facebook. Kjo është arsyeja pse edhe gjykatat nuk hapen. Po hapet gjithçka, po thuhet që do hapim edhe ato që kanë ngel, ndërsa gjykatat besoj që ju nuk keni dëgjuar as se kur do hapen, as nëse do hapen. Sepse vendimi i cili ka mbyllur gjykatat thot kur të kaloj gjendja e pandemisë. Dhe për sa kohë ne pandeminë kemi si plan B, edhe kemi edhe një rikthim të dytë, edhe rikthim të tretë, i kam planifikuar që tani ato rikthimet. Praktikisht kjo nuk kupton që me sa kuptoj unë, gjykatat do rrinë për një kohë gjatë mbyllur, edhe KLG-ja e cila është qeveria e gjyqësorit praktikisht edhe që s'duhet të nështrohet. Zoti Daci, sepse avokatët shpeshherë kapen tek termat apo jo. Nëse vërtet është shkruar kështu pra për pandeminë, nga e cila do të vidhe si rrjedhoj hapja ose jo e gjykatave, pandemin nuk e përcakton qeveria shqiptare, apo jo? Pra jemi të varur nga OBSH-ja. Kjo është një histori tjetër, pra praktikisht kështu e kanë shkruar. Vendimi i qeverisë që ishte akt normativ, që më vonë u miratua edhe nga kuvendi, është shkruar në këtë formë. Pra deri në kalimin e situatës së pandemisë. Dhe mendoj se është bërë me qëllim pikërisht për të mos patur mundësi që njerëzit të përdorin gjykatat. Mjafton të marrim për disa shembuj dënime është idiote, është pak a shumë si disa dënime që janë marrë në para historike, se mënyrën se si ndërshkoheshin njerëzit, ku një qytetar del në këmbë dhe i hiqet patenta dhe ndërkohë i bllokohet makina, që makina mund ta ketë parkuar edhe në një shtet tjetër mundësisht, mund mos e ketë fare në Shqipëri. Kjo nuk besoj se ka njeri normal me arsye të ftohtë që i duket që ky lloj vendimi është normal, dhe gjykatat sigurisht këtë lloj vendimës do i shfuqizonin në mënyrë masive, por të mos thënë që edhe për sa i përket kufizimit. Ka shumë persona që e kanë interpretuar, pra është mirë sepse i shkakton dëm shkelësit, por nuk e dia mund ta interpretojmë në këtë mënyrë. Po, dënimin rreth parë ne duhet kemi parasysh qëllimin e dënimit. Përpara se tani me thënë drejtën kanë dalë shumë shkencëtarë dhe dietarë juridik, janë shtuar shumë kohët e fundit dhe praktikisht ka mendim, ka inflacion të madh edhe mendimi juridik. Tani përpara se dalim në konkluzion se ka një përgjegjësi publike, dhe unë kur them dy fjalë nuk mund të jem i papërgjegjshëm kuptimin profesional, sepse ka një përgjegjësi edhe sociale, dhe avokatët dhe juristët kanë detyrimin për të kontribuar në rritjen e ndërgjegjës juridike të vendit, jo për të nxitur as rebelime të paligjshme etj. Në këtë kuptim duhet të themi që përpara se ne të dalim në konkluzione, duhet kemi edhe dijen përkatës. Sigurisht dënimet në çdo vend demokratik i shërbejnë një qëllimi në radh parë për të parandaluar mundësinë e ndodhjes së dytë, por nga ana tjetër ato duhet të jenë të arsyeshme, duhet të jenë proporcionale dhe sigurisht duhet të përgjigjen nevojës faktit. Dhe ju besoj bini dakord që nuk duhet të jesh shumë i zgjuar për të kuptuar që kur një njeri ecën në këmbë, nuk ka pse ti bllokohet automjeti që mund të mos e ketë fare në Shqipëri, apo ti bllokohet patenta thjesht. Ka mënyra të tjera, pra gjoba, aq më pak që po flasim për gjoba shumë të rënda të shpërporcionuara në raport me nevojën, po flasim gjoba me milona lek, ndërkohë që ne e dim që me mira familje shqiptare nuk kanë bukë të hanë. Dhe imagjinoni që mos harrojmë që edhe shumica automjeteve që çarkullojnë janë 200.000, 300.000, 400.000 lek vlera e tyre. Dhe ndërkohë gjoba kalon disa herë vlerën e automjetit dhe ndërkohë u bllokon dhe automjetin, i cili duhet të kuptojmë që nuk janë automjete luksi shumica e madhe, janë automjete me të cilën njerëzit ushqehen, përdorin për arsye pune etj. Pra, ky është një lloj penalizimi barbar që i bëhet qytetarëve. Nuk është sigurisht çdo qytetar duhet të respektojë rregullat kur ato janë të nevojshme. Por sot shtrohet një pyetje më e madhe.
A janë të nevojshme rregulla që ishin me datë 20 mars, apo me 15, sigurisht në atë kohë asnjë nuk e dinte realisht se si mund shkonte, kishte një shqetësim global, të vërtet. Por sot, kur ne shohim që nuk ka më asnjë arsye për të mbajtur masa, atëherë pse duhet që këto masa të bëhen? Gjykoj që vetmi arsye pse këto masa mbahen tani është sepse i ka pëlqyer mundësia që qeverisë pa patur asnjë lloj kontrolli, sepse praktikisht sot pushteti ekzekutiv nuk ka asnjë lloj kontrolli në Shqipëri, dhe dyta është për ta shfrytzuar politikisht, për të kufizuar të drejtën e protestës, për të mos lejuar ndodhjen e zgjedhjeve të parakohshme apo të kohshme dhe gjithë elementet e tjerë. Dua t'ju pyes edhe për këto që sapo përmendët, po ndërkohë shtyrja edhe me 2 fundjava të tjera e kësaj mbyllje pra të kryeqytetit, por edhe qyteteve që janë klasifikuar si zona të kuqe, a mund ta konsiderojmë zoti Daci edhe si shtyrje të gjendjes së fatkeqësisë natyrore, e cila në fakt ka nevojë për një interpretim, pasi u tha se kjo ishte shkelje e kushtetutës, por në fakt kushtetuta përcakton se zgjatja e gjendjes së fatkeqësisë duhet kaluar në parlament dhe zgjatja konkrete në fakt kalojnë në parlament, apo jo? Po, kalojnë në parlament. Tani mjafton të marrim Francën. Franca, sigurisht gjithë bota kishte plus minus në njëjtën qasje fillestare. Çfarë ndodhi? Hartoi mos gaboj 13 akte gjithsej. Dhe i hartoi një ditë, i meratoi një ditë. Vetëm merrni dhe shikoni që aktet tona përveç se amendohen çdo ditë amendohen. Çdo ditë amenduar nga data 11 mars e diçka kur filloi kjo histori, në vazhdimsi për çdo ditë dilte një amendim. Atëherë më thoni, a mund të quhen që këta akte ishin të duhurat kur ti e ke menduar çdo ditë? Pra ato e tregon që ti ke bërë një akt krejtësisht spontan, pa asnjë lloj studimi, pa asnjë lloj analize mbi nevojën dhe mënyrën se si duhet t'i qasë me një problemi, etj. etj. Pra nuk ka nevojë të marrësh shumë parametra analizë, mjafton të marrim vetëm këtë fakt, i cili është një fakt kokëfort që ne kemi të publikuar në fletorin zyrtar. Ky element tregon pikërisht mos konsultimin e gjerë, mos përgatitjen e këtyre akteve nga specialistë të cilët e njohin fushën, dhe sigurisht mos konsultimin e këtyre se për shembull ne bllokojmë fundjavën. Po mos harrojmë se ne ja kemi marrë shpirtin e turizmit, pothuajse është në falimentim e sipër. Mjafton për shembull lajmi besoj dëgjuat para ca ditësh Hertz, kompania më e madhe makinave me qira falimentoi me rreth 19 miliard borxh. Dhe sigurisht edhe në Shqipëri janë me qindra raste të cilat janë ose të falimentuar dhe nuk kanë filluar procedurën, ose nesër do duhet ta shpallin procedurën e falimentit. Dhe nëse ne duam të japim frymëmarrje vendit, është kjo mënyra që ne fillojmë të paguajmë, fillojmë të qarkullojmë, fillojmë fati, pra kjo e keq që ka një të mirë sepse shqiptarët do detyrohen të kalojnë pushimet në vendin tonë, dhe kjo një farë mënyrë do të kontribuojë për komshiun tonë, për bashkëqytetarët tonë. Pra në vend se t'i prishim lekët në vendet e tjera, por ne si do t'i prishim lekët nëse gjithë qytetarët mezi presin të fundjavën që të shkëputën dhe të dielen ata çfarë i bie që shkojnë me makinë dhe të kthehen këmbë, ndërkohë që të hënën duhet paraqiten punë. Pra kjo masë përveç se është komplet alogjike, e panevojshme, e paligjshme, është edhe krejtësisht një masë absurde që nuk i shërben asgjëje përveç se një dëshire jo normale në gjykimin tim. Dhe këto sjellin pasoja dhe mos harrojmë që jo vetëm turizmi, po gjithë zinxhiri që lidhet me turizmin, janë persona të cilat zakonisht në zonat bregdetare ne e dim që nuk janë banor, zakonisht shkojnë nga zonat tjera në pranë hoteleve apo vendeve tjera ku shërbehet. Kështu që kjo masë është një absurditet i jashtëzakonshëm dhe ajo puna e ajrit e tjerë ka 100 mënyra të tjera për ta pastruar ajrin dhe për të kujdesur për ajrin, duke filluar nga ato qindra betoniera që kalojnë ditë në Tiranë për ditë, edhe këto kohë kur të dielën ne bllokohen makinat, betoniera vazhdojnë dhe janë me qindra që kalojnë në Tiranë, nga kontrolli më i mirë i cilësisë atje ku kontrollohen makinat, që të mos ta marrin koncesionin kompanitë kot, por të bëjnë punën tamam, e të kemi një kontroll, apo që të mos lejojmë makinat që s'kan kalu fare atje që të qarkullojnë, edhe deri tek policët që deri vonë ne kemi patur me makina me targa të huaja pas një lloj kontrolli etj. Edhe te cilësia e karburanteve, nëse do. Pra mund t'i arrijmë të gjitha këto gjëra që ai me të vërtet dashka me u kujdes nëpërmjet mënyrave të tjera, por ndërkohë që në botë çmimi i karburanteve është fal, pothuajse, ne kemi çmimin një lloj sikur të ishte në kohë normale. Ndërkohë në Kosovë ke 70 cent litrin e naftës, e cila nuk prodhon fare, se ne jemi, mos harrojmë, se jemi vendi në Europë, paktën duke përjashtuar Rusinë dhe disa edhe Rumaninë, mos gaboj, ne jemi vendi i parë pas tyre. Pra, ta imagjinosh që ne prodhojmë me milona fuqi në vit dhe përsëri kemi çmim më të lartë.
si mund të shpjegohet kjo? Kjo mund të shpjegohet vetëm me shërbimet që kjo qeveri ju kryen X-it apo Y-it, si kundër shpërblimet të shërbimeve nuk e dim, ata duhet na i shërin vetë ata. Ndërkohë, fundjava që sapo kaloi pati shumë protesta në disa vende evropiane dhe pikërisht kundër masave të marra nga qeveritë e tyre për izolimin. Tek ne ndërkohë ka patur disa reagime të lehta, duhet thënë, më shumë në rrjetet sociale. Tani, le ta sqarojmë pak këtë moment. Nëse qeveria ka marrë një vendim për mbyllje dhe ti e konsideron këtë si shkelje të drejtave tua, pra si qytetar, si mund ta ndajmë në këtë rast, deri ku shkon e drejta jon si qytetar dhe e drejta qeverisë për të shkelur drejtat e tua? Po marrim një shembull tjetër. E zëm se nesër qeveria do na nxjerrë një vendim që thotë kush nuk vesh pantallona të kuqe nesër, nuk lejohet dal nga shtëpia. E njëjta situatë është. Thjesht ndryshon, duket pak më ekstreme kjo që i mora si shembull, por në kuptimin e justifikimit është e njëjta gjë. Atëherë, nëse një qeveri do çmendet dhe do u thotë qytetarëve këtë që sapo thash, çfarë mënyre do t'i rivendosin të drejtat njerëzit nëse nuk kanë gjykatë kushtetuese, nëse nuk kanë gjykatë ku ta ankohen, nëse policia del pa numra dhe tashmë kjo pa numra është bërë në praktik, atëherë vetmja mënyrë është me rezistencë popullore dhe me mosbindje civile. Nuk ka asnjë mënyrë tjetër. Nëse një qeveri vendos që të injorojë kushtetutën, të injorojë çdo ligj që ka nxjerrë kuvendi, dhe mbi gjitha ti trajtoj njerëzit si sklever modern në shekullin ku jemi në 2020-ën, atëherë vetmja mundësi është që qytetarët i dalin zot vetës, sepse mënyrë tjetër nuk ka. Ne nuk do na vijas ai vllai nga Kosova që të na shliroj nga kjo pradrejtësi, nuk do na vijas nga Maqedonia as nga Greqia. Ne do duhet që t'i dalim zot vetës vetë. Nuk ka asnjë lloj mënyre tjetër, kështu që në këtë pikpamje e drejta e protestës e than shumë ambasada të nderuara që janë vendeve nga ambasada angleze, gjermane etj me radhë, sepse nuk mundet të mos e pranojnë protestën ata kur thelbi një demokracie është e drejta për të kundërshtuar në mënyrë paqësore vendimet që merren nga kushdo që ndan një mendim të kundërt, që jo domosdoshmërisht mendimet janë të gabuara se s'bën, mundet që edhe protestuesit ta kenë gabim ndonjëherë. Por ama demokracia shëndoshet nga kjo praktikë. Për këtë doja të pyesja. Pra, marrim mirëqen faktin që qeveria jon, po edhe shumë qeveri të tjera nëpër botë, pra po mendojnë për shëndetin e popullit tyre, të qytetarëve tyre, por populli nuk është dakord me këto masa. Mosvall qeverit kanë më kollaj, pra më të thjesht vendosin disa rregulla të tilla për të qenë të qeta, pra thënë ndryshe, apo e shijojnë qeverit dhe për më tepër ajo e jona, sepse na intereson mendyn, po e shijojnë këtë mundësi që pandemia u dha për të nxjerrë vendime, akte normative në kohë dhe në këtë kohë dhe kështu praktikisht shuhet çdo lloj kundërshtie, proteste apo opozite në këto kushte sipas jush si mund të funksionojë demokracia? Praktikisht në çdo vend botës ka patur rrëshqitje drejt veprimeve autokratike. Në vendin tonë ku ka një demokraci jo funksionale për shkak mungesës së garancive kushtetuese, edhe në normalitet. Kjo është më e dukshme, sepse ne kemi edhe në kohë të zakonshme më lehtësisht të rrëshqitshme situatë. Në këtë pikpamje, edhe tek ne ka patur një rrëshqitje të fortë drejt autokratizmit dhe kjo është një gjë që kushdo mund ta vërtetoj dhe sigurisht që ne duhet të kuptojmë në radhë parë kujt i shërben qeveria. Qeveria në kuptimin logjik dhe të demokracisë është shërbyes i popullit, po jo e kundërta. Në fakt në Shqipëri populli i shërben qeverisë dhe jo qeveria i shërben popullit. Qofse populli ka një mendim të ndryshëm nga qeveria, qeveria do duhet të ndryshojë mendim. Po jo të ndryshojë mendim populli se do qeveria. Se kështu i bie që çdo partia bë populli, çdo populli bë partia, në thojza. Pra, ajo teoria që ishte më përpara. Pra, në këtë kuptim, sovrani është populli. Por mund të kemi raste kur për shkak se masat me të vërtet mund të jenë të drejta, por është përsëri gabimi i qeverisë. Ku qëndron gabimi? E para nuk ka një konsult, e dyta nuk përpiqet që ta arsyetoj dhe ta lehtësoj situatën. Pra ne me të vërtet mund të marrim masa kufizuese, por do të kujdesemi që këto masa janë sa më pak në ndikim në jetë dhe nga ana tjetër duhet kujdeset që të zbus pasojat. Tek ne jo vetëm që nuk kujdeset për zbutur pasojat, por nëpërmjet një represioni të pakuptim, nëpërmjet keqpërdorimit të policisë dhe mu me të vërtet më dhimbsen policët të cilët janë për çdo gjë, më thënë bie tërmeti thirrën policët, vije virusi thirrën policët. Pra nuk ngel asgjë, gjithë punët ne ja kërkojmë policisë. Dhe nuk e kanë fajin policët, fare për mendimin tim, e kanë fajin drejtuesit. Polici është një institucion i cili merr urdhra. Mirë keq është i detyruar që ta zbatojë, me përjashtim të urdhrave hap ta zit pa drejt. Në këtë pikpamje, pavarësisht se ka patur dhe ka dhe gjithmonë do ketë individ brenda forcave të policisë që do e te kalojnë masën dhe që nuk e kanë arsyetimin siç do duhet ta kishin,
por thelbi është zinxhiri komandues. Zinxhiri komandues është ai i cili duhet mbaj përgjegjësi për çdo devijim që bën policia, siç ishte rasti i protestuesve të fundit, ku pa asnjë lloj arsyetimi, një dhunë e pashpjegueshme, disa njerëz që s'kishin asnjë lloj rreziku publik, po rrinin si një qytetar të denj, po protestonin në mënyrë krejtpaqësore. Pra, çfarë të keqe i vën vendit nga njerëz të cilët thonë një mendim ndryshe. Ne kemi bërë luftë për të fituar të drejtën për të patur lirinë e mendimit. Dhe tani, për një liri mendimit, hash dajak, dhe të përfundosh dhe në burg dhe në procedim, është gjë më e papranueshme që në asnjë vend botës, më thoni mu cili është ai vend i botës, se këtu ka kontribuar keq edhe media elektronike, sidomos ajo online, jo media stabil si jeni ju dhe mediat e tjera tradicionale, por sepse nuk kanë dhe vije editoriale, praktikisht ne kemi jetuar në një keq informim dhe dezinformim të jashtëzakonshëm gjatë kësaj kohe. Dhe një bombardim i frikshëm edhe me situatën e virusit, dhe mbesoni që unë s'ka nevojë ta testoj me njerëzit e mi të afërt, me fëmijë janë të shokuar dhe nuk i bin dot që dilnin jashtë deri para disa ditësh, sepse e kthyen këtë virusin në një gogol që sa dalësh te dera të kafshon. Dhe sigurisht që kjo nuk është normale. Pra, qeverisja e një vendi duhet të jetë një qeverisje e cila nuk shef vetëm mirëqenien ligjore, por ka mirëqenien sociale, gjitha me radhë. Tek e fundit një qytetar që si ka ra virusi, por që deli çmendur edhe krye një krim, është më keq se sa atij që i bie virusi dhe i kalon. Se tek e fundit kjo puna e virusit për mendimin tim është komplet e egzageruar në nivel botror. Mjafton të shohim raporte që dolën para disa ditësh nga JP Morgan që tha që s'ka ndikuar fare, raporti tjetër që nxori Reuters, apo raporti që nxorën gjermanët që e analizuan, domethënë që ishte tamam e kishin thënë në mënyrë të thjeshtë, ishte një kalli kashte në kurrizën e deves. Pra praktikisht kështu e përdorën gjermanët dhe tani ne edhe pse çdo ditë më shumë po përballemi me të vërtetën dhe po e shohim mungesën e nevojës për të vazhduar, ne tentojmë të vazhdojmë. Pra kjo nuk ka asnjë lloj shpjegimi, sepse në një vend tjetër unë apo kushdo tjetër do t'i drejtojë gjykatës dhe gjykata administrative do t'i jepte zgjidhje. Mjafton të marrim si shembull çfarë ndodhi me shqiptarët. Ka ndonjë vend në botë që një shtetas vetë le jashtë kufirit për çdo arsye, ai ka drejt të viste, po vjen të shtëpia vet. Është një lloj sikur të vi unë edhe të mos lë të futesh në shtëpia jote ti sepse s'du të lë unë. Po të shtëpia jote do futesh ti. E njëjta gjë është edhe shtetasi jon kur vjen kufirin e Shqipërisë. Ne i lam një javë sikur të ishin shtetas tuaj, po edhe emigrant, po t'ishin, ne kemi detyrim për t'i futur dhe për t'i trajtuar si njerëz. Pra këto janë devijime të cilat tregojnë përveç se një mungesë serioziteti dhe përgjegjësie për të qeverisur, tregojnë një dëshirë të egër për të abuzuar në kurrizë të situatës dhe në kurrizë të drejtave dhe lirave themelore të njerëzit. Është shumë e rëndësishme që ne si qytetarë të mos e shohim fare politike. Nuk është bësh politik të kërkosh drejtat tuaja. Një qytetar i cili nuk kërkon drejtat e veta është i destinuar të kthehet në një sklav. Dhe ne jemi shumë afër, shumë qytetarë tanë fatkeqësisht janë të gatshëm të tregtojnë çdo gjë përballë trembjes nga mungesa e sigurisë për jetë. Zoti Jordan Daci, unë ju falenderoj për këtë bisedë. Faleminderit edhe juve. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime dhe komunikime të drejtë për drejta. Rritet numri të prekurve nga COVID-19 në Shqipëri. 6 rastet e reja e kanë çuar numrin e personave pozitiv me koronavirus në vendin tonë mbi 1000. Epidemiologët thonë se situata është e qëndrueshme, por duhet vijojë respektimi i masave dhe distancimi fizik. Shkon mbi 1000 numri të prekurve me koronavirus në Shqipëri. Shifrat e të infektuarve të rinj kanë luatje nga dita në ditë, por epidemiologët flasin për një situatë të qëndrueshme. Në 24 orë të fundit, numri rasteve të reja është i njëjtë me persona të shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit, janë konfirmuar 6 raste të reja pozitive. 4 janë në bashkinë Tiranë dhe 2 janë në bashkinë Shkodër. Janë raste të kontakteve të mëparshme pozitive dhe ndërkohë hetimi epidemiologjik është në vijim e sipër. Kurba epidemike në Shqipëri ka qenë e butë dhe e qëndrueshme. Aktualisht janë të sëmur aktiv 177 persona, nga të cilët 16 po trajtohen në spitalin infektiv dhe 4 ndodhen në terapi intensive. Tirana dhe Durrësi kanë numrin më të lartë të prekurve me COVID-19.
Nga fillimi i epidemisë deri në këto momente, 79% të prekurve janë shëruar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregojnë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm, të respektojnë masat e distancimit fizik dhe të higjienës personale. Nga fillimi i epidemisë deri tani janë kryer mbi 14.500 testime, ndërsa kanë humbur jetën nga komplikacionet e COVID-19-s 32 persona. Shqipëria pritet të hap plazhet nga data 1 qershor duke kufizuar fillimisht numrin e çadrave për pushuesit. Ndërkohë shumë vende evropiane kanë marrë këtë hap, si Greqia, Italia apo Spanja. Maskat, dezinfektimi dhe distancimi social janë masat kryesore të ndërmarra me turizmin që zë 10% të peshës së ekonomisë evropiane. Europa ka nisur të rihap plazhet, kafenet dhe restorantet anës detit, teksa Bashkimi Evropian bëhet gati gjithashtu të lejoj lëvizjen e lirë duke nisur nga 15 qershori. Vende si Greqia, Italia dhe Spanja, ku ekonomia mbështetet ndjeshëm tek turizmi, me rikthimin në plazhe kanë ndërmarrë masa si pajisja me maska, dezinfektimi dhe ruajtja e distancave ndërmjet pushuesve. Në Greqi, plazhet për vendasit janë hapur që prej 16 majit, e nga kjo e hënë lejohet edhe udhtimi drejt ishujve me tragete që operojnë në kapacitet të përgjysmuar. Në 15 qershor do të rihapen të gjitha hotelet dhe fluturimet ndërkombëtare do të lejohen në aeroportin ndërkombëtar të Athinës. Nga një korriku vendi do të mirëpres turistët e huaj, të cilët në rastin se autoritetet greke do ta shohin të përshtatshme, do të nënshtrohen testeve. Vizitorët nga shtetet me numër të ulët rastesh me COVID-19 do të jenë të favorizuar. Qeveria italiane po lejon rajonet të vendosin vetë datën e rihapjes së plazheve dhe ai Lacios ka zgjedhur 29 majin. Spanja njoftoi gjithashtu rihapje graduale të plazheve me kushtin që të evitohet kontakti fizik. Edhe pishinat mund të hapen, por vetëm me 30% të kapacitetit dhe duke rezervuar më përpara, teksa gjithashtu duhet të pastrohen të paktën 3 herë në ditë. Në total, turizmi zë rreth 10% të prodhimit të brendshëm bruto të Europës, ndaj kriza pritet të japë një goditje të fortë për 27 milion vendet e punës të lidhura me këtë industri. Periudha pas izolimit duket se po rezulton më problematike veçanërisht për zonat turistike. I tillë është edhe Pogradeci, i cili kurrë më parë nuk I ka patur kaq të boshatisura shëtitoret, baret apo restorantet e tij. Pronarët e njësive të shërbimit I kanë hapur dyert, por pranë tyre nuk ka klient. Kurrë më parë qyteti I liqenor I Pogradecit nuk ka ndjerë kaq shumë mungesën e vizitorëve në këtë periudhë të vitit. Përveç shëtitorëve të qytetit, bosh janë edhe baret e restorantet e këtij qyteti, që njihen për shërbimin dhe produktet që ofrojnë. Të hapur por pa klient, pronarët e lokaleve dhe restoranteve nuk u mbetet gjë tjetër vetëm të shpresojnë një të ardhme më të mirë dhe rikthimin e atyre vizitorëve që kurrë nuk e kanë trastuar Pogradecin. Normalisht për shpërit çdo biznes do ketë ose kemi edhe neve, por nuk e di sa do të arrim për shkak të situatës që na ka para prirë. Dhe shpresojmë që këtë vit do zhvillojmë më shumë këtë turizëm vendas, si mund ta themi, shumë pak presim të huaj. Presim, gjithë një presim, por nuk e di se si do ecë. Shpresojmë që edhe mund të ketë. Me që kufit janë të mbyllur, njerëzit kanë ku vejnë, Pogradeci është një vend që frekuentohet shumë. Shpresat I kemi, po deri tash nuk ka zhdan akoma ai fruti. Si rrallë ndonjëherë edhe tushemishti po vuan pasojat e izolimit. Bustit e të Olgës, kur më parë njerëzit prisnin radhën për të pozuar, tani si asnjëherë është kaq I vetmuar. Edhe banorët e këtij fshati shpresojnë që muajt e verës të rikthejnë vizitorët, të cilët ishin bërë si pjesë e pandashme e tushemishtit. Qytetarët në Elbasan shprehin shqetësim për rritjen e çmimeve të produkteve ushqimore pas periudhës së izolimit. Sipas tyre, çmimet nuk e justifikojnë cilësinë e tyre. Nga ana tjetër, tregtarët ankohen se numri blerësve ka rënë ndjeshëm krahasuar me periudhën përpara izolimit. Periudha pas izolimit nga COVID-19 ka sjellë rritje të çmimeve për produktet bujqësore. Blerësit pranë tregut kryesor të fruta perimeve në Elbasan ankohen se çmimet e thuajse të gjitha produkteve janë rritur, krahasuar me periudhën para izolimit, edhe pse tani ka filluar edhe prodhimi vendas. Shumë shtrenjtë, nuk blien, janë shumë shtrenjtë. Po ma turta me kishe krizë, u rritun gjanat, ma shumë duhet këtë, kontrole, ma shumë. Duhet jetë pa tjetër, kontrole. Ajo të mandë. Në Devjaka më është pahullën kanal me ma unë, kurse këtu shikoj se sa I ke çmime. Jo të përtasin atje ato tregtarët, kurse këtu ti se blendot. Shkoj bleje të shofsh, se sa janë dhe sa janë këtu.
Nga ana tjetër, tregtarët ankohen se nuk ka fuqi blerëse. Shumë paka, nuk ka fare fuqi blerëse. S'ka. Që pas rihapjes së tregut të fruta perimeve në Elbasan, numri i qytetarëve që blenë në këtë treg ka rënë ndjeshëm. Mirë, folëm pak më herët me zotin Jordan Daci për ligjet, vendimet, masat, ekonominë, sjelljen e qytetarëve, sjelljen e autoriteteve në këtë kohë, izolimi, pandemie, lirimin ose jo të masave. Për të njëjtën temë do të flasim tani, do të rikthehemi kësaj çështje me pedagogun Rezart Prifti, cilin e kemi në studio. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Ka një perceptim se masat që janë ende në fuqi pra për izolimin dhe masat shtrënguese janë të gabuara, madje një pjesë e shoqërisë civile edhe ka protestuar. Ju si po e përjetoni këtë fazë? Janë disa rafshe, është rafshi logjik njëri pari fare që është mbi bazë cilin princip, rafshi i dytë është rafshi social dhe i fundit por jo më i pak i rëndësishmi ose më i rëndësishmi për mendimin tim është ajo rafshi i biznesit ekonomik. Në rafshin logjik unë dua të di se si merren këto vendime sot për shembull. Se në çdo vend të botës del një studiues, del doktor Antoni Fauci e shpjegon disa gjëra, pastaj del presidenti dhe thotë, ndërsa në vendin ton del doktor Adamudhi, pastaj dalin doktorët e tjerë nga mbrapa. Rasti social, është një shoqëri e traumatizuar që nuk po di nga t'ia mbajë. Domethënë del virusi të hënën deri të premten, pastaj të shtunën është pushim, ndërsa të dielën mund të dalin pleqt e liçeni. Në rafshin ekonomik është një katastrofë në 7-8 dimensione që mund t'i zë me radhë tani. Gjithë logjika e kësaj do mbetet prapë te ekonomia. Prapë te ekonomia sepse ajo do është edhe motori i jetës sociale në Shqipëri. Unë mund të përmes një rast praktik, në orën të premte në darkë, në orën 10, isha në një studio të ngjashme dhe nga menaxheri im që është në një biznes timin, më vjen print screeni i nalt madhnisë në telefon dhe thot po nesër do ta mbyllim apo ta hapim. Domethënë, të gjithë bizneset, të gjithë ekonomia orientohet me Facebook. Në një shtet që nuk ka institucione dhe nuk ka hallka të cilat orientohet, dhe përfunduam të shtunën që nuk dinim ç'të bënim. Pra gjysma e Tiranës ishte hapur, gjysma kishte ikë në plazh, ndërsa gjysma kishte dalë nga liçeni për protestonte. Dhe në orën 12 vjen policia e thotë mbyllë se nuk lejohet. Pra unë e marr vesh nga Facebooku nëse nuk lejohem apo nuk lejohen. Por kjo është në një farë forme sa komike, po aq edhe në tragjedi po kalon tani sepse është një mungesë orientimi e frikshme. Si ekspert dhe pedagog i ekonomisë, çfarë shihni më shumë shqetësuese në këtë fazë? Pra, shihnim turizmin si ajo pika e shpresës që mund të jepte disa impulse të mira për ekonominë këtë vit, po ndërkohë nuk po lejohen madje as qytetarët të frekuentojnë plazhin. Absolutisht. Unë jam i dyzuar, jam i dyzuar mes profesionalizmit tim dhe mes diçkaje që është metafizike që nuk di si ta shpjegoj. Në drek sot po flisja me një biznesmen hotelerie që kishte kosto 100.000 euro në muaj. Dhe 100.000 euro në muaj po e vuan biznesin gjithë botën, jo vetëm ne. Dakord jam deri këtu. Sot në lajmin në Bloomberg shikoj që qeveria gjermane Lufthansa i dha një stimul prej 9.8 miliard dollarësh. Pra 9.8 miliard dollarë ishte në historinë e ekonomisë stimuli më i madh për një kompani komerciale siç ishte Lufthansa, pra kompanitë industrisë ajrore. Ndërsa te ne ka një problematik tjetër. Ne kishim paketat e famshme, paketa 1, paketa 2, paketa 3. Asnjëra nga këto paketa nuk i ka bërë asnjë lloj efekti ekonomisë shqiptare. Por prapë mua nuk më shqetëson kjo, sepse duhet të shikosh me perspektivë nga e ardhmja. Perspektiva nga e ardhmja është e zezë, sepse ne nuk e dim akoma se si do të vej ekonomia, se si do të ndihmohen këto biznese e tjera. Në qoftë se mua, ai që menaxhon këtë vend, në del sot edhe më thot, në fund të këtij muaji do të vendosim se si do të jetë transporti në Shqipëri, sepse në fund të këtij muaji do të kemi strategjinë e bërë. Zotri, këto 3 muaj çfarë ke bërë? E para për transportin. E dyta, hoteleri turizmi sot që flasim nuk ka as edhe një lloj informacioni se si do të operojë. Nëse do të operojë, flasim gjithmonë, sepse në qoftë se ti çohesh sot dhe si të teket ju thua që deri në 2021 të dielën do ikim pa makina, atëherë nëse ti do vesh në Durrës, i bie të nisesh të shtunën dhe të kthehesh me këmbë të dielën, të lësh makinën në Durrës. Pra, unë vazhdoj të jemi dyzuar mes gjërave që shpjegohen teknikisht ose sens nga ana ekonomike dhe gjërave që këtu nuk ka laps edhe letër t'u jap shpjegim. Unë vazhdoj të mshoj idesë që ekonomia jonë ka nevojë për likuiditet. Sot që flasim, biznesi ka nevojë për likuiditet. Është një term shumë i madh. Kam dëgjuar lloj-lloj hipotezash, kam dëgjuar lloj-lloj ekonomistësh, po asnjëri nuk i mbëshon faktit që këtu ka nevojë për likuiditet. Paga e luftës ishte një masë sociale e cila në fund të ditës
Edhe pse nuk u shpërnda, pra unë po jap të gjithë benefitin pozitiv qeverisë që e shpërndau të gjithë pagën e luftës. A bëri efekt kjo? Jo. Sepse një familje për 3 muaj që ti jep 400.000 lekë të vjetra ose 40.000 lekë të reja, nuk i del as për të bler bukë dhe jo më tej. Sot që flasim ne, problemi më i madh është që ky shtet që mori të gjitha vendimet për të mbyllur ekonominë edhe njerëzit, nuk i mori përgjegjësitë e çdo vendimi. Në vit të parë studentëve ti u shpjegon vendimarrjen dhe u thua që çdo vendim ka një përgjegjësi nga mbrapa. Nëse ti vendos të mbyllësh gjithë shtetin, duhet të marrësh dhe masat ekonomike nga mbrapa, pra përgjegjësitë si shtet që ke. Pra në një ditë të zezë ti përgjigjes kësaj shoqërie me masa të duhura. Por biznesi nuk ka patur ndihmë. Sot ne nuk trokasim dot në dyert e bankave. Pra prap me një biznesmen tjetër që po flisja sot në drek, kanë problemin e likuiditetit. Ky është çelësi sot në ekonomi. Kërkojnë që të gjithë industrive të shtyhet në një farë mase ose të ngrihet ajo që quhet holiday. Në Amerikë quhet holiday në bank, domethënë banka ty të jep 6 muaj pushim nga pagesa, që të rimarrësh veten. Ndërsa ne nuk e bëjmë dot këtë. As ata që kanë pushim nga kredia, po edhe për të aplikuar për kredi të re, sot që flasim, ti nuk troket dot në dyert e bankave. Bankat duke parë pasigurinë që qarkullon në këtë situatë apo absolutisht është normale, sepse edhe unë ti isha oficer risku në bank, do shikoja një biznes që nuk ka likuiditet 3-4 muajt e fundit, do të thosha jo, nuk mundem, sepse më pushon nga puna ai që ka menaxher sipër, ose drejtuesi i bankës. 1, 2, shteti po vërdhon për të marrë detyrimet ndaj qytetarëve. Në qoftë se ti nxiton të nxisësh të gjitha institucionet tatimore, të gjitha inspektoriatet, mbi të gjitha këto që janë me utilities, pra drita dhe energji elektrike dhe ujë, për të mbledhur detyrimet. Sot në Tiranë janë ndërprerë drita të pafund familjarëve, pafund bizneseve. Për cilën arsye? Sepse duhet të mblidhet me vrap detyrimet shtetërore. Prit tani të dalin tatimorët në teren për të bërë të njëjtën gjë. Unë mendoj që kjo nuk është rruga. Unë mendoj që kjo nuk është zgjidhja, sepse në një kohë që ti më thua mua që në mars dhe në prill, unë të kam faturuar ty drita edhe pse e ke pasur mbyllur, por të faturova në bazë referencës së vitit kaluar, por do të kompensoj më vonë. Zotri, unë nuk dua të kompensosh vitin tjetër, unë dua të më kompensosh sot se sot e kam hallin. Dhe shteti vërdhon për të marrë detyrimet e për të mbledhur si Gjon Turqit ato të ardhurat e veta, po asnjëherë nuk e pyet se çfarë halli ka individi, çfarë halli ka biznesi. Zgjidhja në këtë vend është sa do fantashkencë të bëjnë kolegët e mi ekonomiste, profesorë, pedagogë që nuk e di se pse duhet të tiret ose të trashet kaq shumë si muhabet, është e thjeshtë fare. 1, shteti të marrë përgjegjësitë e veta. 2, ato buxhet që ka ta rialokoj atje ku duhet rialokuar në nevojat imediate që ka ekonomia shqiptare, sepse parashikohet një vit ekstremisht i rënd. Po dhe theksoj, ekstremisht i rënd. Dhe 3, disa metoda ose disa kanale likuiditeti që shteti të ndaj riskun me biznesin. Asnjë person ose asnjë biznes sot në Shqipëri nuk kërkon gjë falas nga ky shtet, edhe pse duhet kishte marrë shumë gjëra falas. Po kërkon thjesht ndihmë në këtë kohë krize të paparashikuar botërisht, jo thjesht nga ana shqiptare. Fatmirësinë që kemi ne kemi që jemi ekonomi e vogël dhe thjesht menaxhueshme. Nuk jemi ekonomi shumë e komplikuar, nuk kemi industri që kanë zinxhire vlerë të shtuar pafund dhe që jemi ndërlidhur masivisht. Ne jemi ekonomi që 3-4 industri janë funksionale dhe më vjen keq që e them këtë, po shqyr zotit që janë biznese primitive dhe nuk ka nevojë të bësh shumë verifikime siç do kesh nevojë të bësh verifikime në Gjermani, në Francë apo në Amerikë siç ndodh. Ka një qershori ndërkohë po i kthem disi po duke lidhur me biznesin dhe turizmin dhe ekonominë, pra në një qershor do të lejohet të bëhet plazh në hotele, pra siç u tha. Ndërsa nga 10 qershori plazhi është i hapur për të gjithë. Si ta kuptojmë këtë mas? Është një kanalizim i paras, pra ndihmohen hotelet në këtë mënyrë, pra në një gap 10 ditor, se ky ishte mesazhi që u dha nga kryeministri. Sugjerimi im është mos u përpiq të kuptosh asnjë gjë tashmë. Sepse unë dhe thash jam i dyezuar mes profesionalizmit tim, mes asaj që kam gjithë jetën që mësoj nga librat, e mësoj nga praktika e mirë ose më saktë ndërkombëtare, më mirë ndërkombëtare, dhe mes këtij fshati ton të madh. Do hapen hotelet nga 10 qershori. Si do të hapen hotelet? Çfarë do të hapen hotelet? Dhe pasi ti hap hotelet ose pasi ti hap bizneset, dërgon të gjithë inspektoriatet në teren për të verifikuar a e kanë ngjitur atë ngjitsin mirë ai nga distanca apo jo. Dhe kjo është kthyer. Dhe mua si biznes edhe një inspektoriat tjetër më duhesh tani. Nuk më mjaftojnë ato që kisha 7. Ose më duhesh një task force tjetër që të merrem po me taksidarët e radhës, po me presionxhinjtë e radhës, po me këta që janë gjobicit e radhës. Pra biznesi nuk ka nevojë për këto lloj gjëra.
Dhe tashmë në momentin që ne flasim, gjithë situata është kthyer qesharake dhe nuk ka person sot në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë që nuk e mendon se nuk është qesharake kjo situatë. Pra, më shoj te pjesa e protokolleve. Çfarë do të thon protokolle? Nëse do vendosësh disa rregulla, bëja të qarta rregulla e njerëzve që në fillim, sepse unë nuk mund të them në 10 natës që të tek e ty të thuash që nesër jemi pushim, të them 14 vetave që janë në punë, mos hajdeni ju nesër nga shtëpia në orën 10 të darkës. Dhe mirë unë që kam 14 veta, po ai që ka 300 persona, si ti lajmëron të 300 vetat që nesër nuk janë në punë? Dhe e njëjta gjë, nuk është çështje turizmit ose hotelerisë ose bareve e restoranteve. Është çështje principi. Unë këtu e kam problemin te principi. Nëse ti vendos rregulla të qarta, atëherë hajde të luajmë sipas rregullave që ke vendosur ti. Nëse ti si shtet ke disa probleme me industri të ndryshme, shfaqi problemet me industri të ndryshme, por jo në këtë ditë të zezë që ndodhet ekonomia jonë, edhe në këtë ngërç dhe presion psikologjik që ka marrë gjithë shoqëria, duke di e ke vënë re sa të ngërdheshur janë njerëzit këto kohë të fundit. Sa kanë dalë nga karantina dhe trafiku është bërë më agresiv, njerëzit janë bërë më agresiv, edhe kur rinë në kafe u duket e çuditshme se duket sikur s'kan pi kafe për një jetë. Në këtë rast, ti duhet të jesh i mirëkuptueshëm. Dhe nuk është mjeti i parë është shantazhi, gjoba, burgu e tjera. Por mbi të gjitha, rregullat dhe një farë baze logjike mbi rregullat se nuk mund të funksionojë më, nuk mban më kjo punë kështu. Që ne të funksionojmë duke lexuar Facebookun e babës kombit. Nuk arrit t'jap dot shpjegim profesional ndryshe. Më vjen zor nga vetja, nuk di si çfarë libri të citoj tani, po argument teknik unë nuk kam ç'ti jap më në këtë pikë. Duket sikur ka një reagim të vakët, të dobët. Reagimi nuk është i vakët, nuk është i dobët, sepse shoqëria që kemi ne tani dhe po të flasësh edhe me bizneset, sidomos këto ditë që jam marrë me grupe interesash bizneset të ndryshme. Flas jo vetëm në rrafshin ekonomik, pra biznesi ose komuniteti i tij, edhe në aspektin qytetar ose civil, më të thjeshtë. Po vjen një vakum shoqëror, sepse nuk po mban më gjithë situata, është diçka surreale komplet. Për shembull, nëse unë do marr shembullin e teatrit, njëri e prish, tjetri thotë do ta bëj teatrin siç ishte. Pra, budalla plus budalla nuk bëjnë një të zgjuar. Unë do aq lek sa harxoj, ky do t'i harxoj po unë për të bërë të njëjtën gjë. Domethënë shkatron njëri prish tjetri. Dhe në këtë sens shoqëria jonë e ka arritur këtë lloj ndërgjegjësimi për të kërkuar diçka që t'i japi zgjidhje gjithsej ngërdheshësh ekonomike, shoqërore, demokratike, çfarë do duash thuaj ti. Mirpo, situata që ne flasim është në një pikë pa shpresë nga ana institucionale. Pse them, nëse unë dua të ankohem për diçka që ka bërë institucion shqiptar sot, unë nuk vete dot në gjykat. Nuk vetë kujt i ankohem, sepse nuk punon as në gjykat as gjë. Dhe këtë ta them edhe nga ana personale. Nuk ke ku vetëm, është vetëm të marrësh alltijen dhe të vesh me alltije të zgjidhësh hesapet me alltije sot. Por po formohet një frymë shoqërore që po i jep drejtim kësaj pune dhe ndihet era në Tiranë, ndihet era e ndryshimit në Tiranë. Personalisht jam angazhuar në këtë punë dhe po përpiqemi që t'japim një lloj drejtimi. Ka disa raste ironike në fakt që vetë institucionet që marrin masë administrative kanë një zyrë apelimi brenda tyre për shkeljet që mund të zgjopitesh. Kanë vetë brenda tyre, pra vetë shesh bëjnë besh nga krahu tjetër, është një situatë surreale, pra unë ndaj them, më vjen zor që teknikisht si ekspert modest ekonomie që jam, nuk di çfarë shpjegimi jam. Dhe situata sot të flasim në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë ka arritur në atë pikë, po të shikoj edhe Bregdetin para një jave që pata mundësinë të vija re shumë gjëra, nuk e shpjegon dot njëri. Dhe unë mendoj që në qoftë se presioni i ambasadave të huaja në Shqipëri do vazhdoj që këtij ngërçi të jepet një zgjidhje, atëherë shumë shpejt ne do kemi shumë formatime të reja në tregun politik bërës, social dhe në ndryshimin e jetës në Tiranë, se është diçka që është e pashpresë në këtë pikë. Ju shihni një presion, fakt duke qenë se përmendet tani në fund. Po pikë së pari unë e shoh presion. Po, pikë së pari e shoh presion. Ambasada amerikane me deklaratën e fundit ka pasur gjë interesante, që është tipike negociata amerikane që unë kërkoj dy gjëra por të paktën të marr një. Pra kërkoj dhe reformën drejtësie dhe reformën zgjedhore. Me shumë gjasa nuk ka për të pas reformë zgjedhore siç thon gojët e liga. Unë uroj që jo, se jam një palë interesuar dhe mendoj se është më e rëndësishme reforma zgjedhore se sa reforma në drejtësi, sepse reforma zgjedhore ka për të shkundur këtë shoqëri dhe ka për të parë që jemi pjekur ne mjaftueshëm kulturalisht dhe nga ana demokratike për të kërkuar zgjedhje të reja në këtë vend ose për të kërkuar alternativa të reja në këtë vend. Unë ndjej dhe besoj se po, se kjo është gut feeling deri në një farë pike. Nuk jemi në një shoqëri që shpjegojmë racionalisht shpeshherë. Shpeshherë ne jemi edhe ekonominë e kemi iracionale sipas sjelljes. Dhe unë jam i mendimit që shumë njerëz po ti pyesësh thonë që
Këtë ka për ta rregulluar rruga e Elbasanit. E kuptoj, dhe është një shprehje që dëgjon masivisht sot në Tiranë. Unë nuk mendoj ashtu. Rruga e Elbasanit ka për ta rregulluar këtë shprehje nëse ne socialisht dhe nga ana demokratike do reagojmë si shoqëri dhe do bëhemi mjaftueshëm të ndërgjegjshëm që të na japi dikush një dorë, po jo që punën që duhet ta bëjmë ne si shqiptar na e bëj amerikani, italiani, gjermani apo anglezi kush do vi nga mbrapa. Dhe unë mendoj që presioni shoqëror sot në Tiranë është, unë jam pjesë e tij personalisht me një grupim të madh njerëzish që po mundohemi që të ngrem një frymë ndryshimi. Uroj që të vej ashtu siç është më e mira për këtë vend. Megjithatë, duke qenë se përmend edhe deklaratat e fundit të zonjës Kim, gjithnjë syt dhe pritshmëritë janë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një aktor më i fortë dhe me rrënjë më të mëdha dhe një dashuri të pashpjegueshme që ne kemi për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, edhe në rastet më hershme ne sot kemi patur një material, pra gjuha e ashpër e diplomatëve, sidomos atyre amerikan, politika jonë më pas ka mbetur e njëjtë. Po gjithë ky presioni me këtë qëllim ka, që politika janë një herë mirë. Do të them edhe me deklaratat e ashpra dhe me një gjuhë ndryshe nga ajo protokollare apo e një diplomati të zakonshëm. Politika nuk është se ka mbetur thjesht e njëjtë. Politika është bërë qesharake. Këtë duhet ta themi botërisht sepse ka perla gjithandej me aktorët aktual që janë, ku njëri flet për demokracinë, njëri flet për drejtsinë, njëri flet për reformën zgjedhore, njëri flet për kushtetutën, është bërë qyqja këtë çaj më parë, dakor? Është bërë të tmerrshme. Dhe dole fikse argumenti im që sa do xhaxha amerikani ne të na ndihmoj, pra po su bëre i fort vet, nuk e jep efektin ajo, sepse nuk mund të ikim me atë logjikën si të ishim në vitin 91, që do vi Bekeri këtu dhe do na ngrejë shtetin. Jo, jemi në 2020 dhe jemi një shoqëri relativisht e maturuar. Në qoftë se jeta në gjithë Shqipërinë ose pjesa sociale e intelektuale e njerëzve në gjithë Shqipërinë do reagojnë mjaftueshëm, sa me që morëm ambasadën amerikane me deklaratat, ambasadë amerikane do shikoj faktor në tregun shqiptar për të përkrahur, atëherë do t'i përkrahë. Por në momentin që ambasadë amerikane ose cila do ambasadë, se e personalizohen ambasadë amerikane, do shikoj faktor në tregun e Tiranës, nuk do shikoj faktor, atëherë do mbetemi në këtë drejtë që jemi. Pra, pse nuk po e merr asnjë lloj ambasade opozitën tonë seriozisht? Se është qesharake, është kuth rreth qameti. Pse opozita jonë vetë fshëllohet në çdo lloj sheshi? Sa herë vetë opozita në protestë prishet protesta, humbet kauza. Se është bërë gjithçka qesharake. Pra, në njëri krah kemi një qeveri ose më saktë qeveri ose qeveri s'ka këtu, po një lloj pushteti të shfrenuar që nuk njeh asnjë lloj rregulli dhe njerëzve u kërkon rregulla ekstreme. Në krahun tjetër kemi diçka që nuk ofron zgjidhje, se është pjesë e këtij establishmenti. Mendimi im personal është që sot ka ardhur dita, sot është më nevojshme se kur, sidomos pas ngjarjeve të fundit të teatrit dhe drejtë shejtani, është më nevojshme se kur që ne të zgjohemi si njerëz, të zgjohemi si shoqëri dhe të japim Cezarit atë që është e Cezarit. Sepse ky vend në fund të ditës ka njerëz plot. Disa profesionistë ka Tirana, disa profesionistë ka vetë njerëz të përgjegjshëm që janë edukuar, e kanë punuar vetë, nuk i kanë marrë. Nuk e kanë çdo gjë me merit, nuk është se dikush është zgjuar sot dhe e ka bërë ministër ose ka bërë. E di si të bëhet politika. Sot që ne flasim, kemi një ministri arsimi që nuk e ka haberin se çfarë po ndodh me shkollën. Kemi një ministri shëndetësie që edhe statistikat nuk i njeh, sepse është rritur me 23% shpenzimi në krahasim me GDP-n për Ministrinë e Shëndetësisë, por është rritur vdekshmëria në Shqipëri në kulme alarmante. Kemi një ministri bujqësie që nuk ekziston fare, si tha ai, që problem kanë bujqit, tha, çka kanë mbjell let vend takorit, tha, ç'pun ka mund tash se është pandemia e bujqit. Kemi një ministri turizmi që u thot njerëzve do bëni me peçiklas plazhet ose do veni do hani buk në dhomë. Çfarë ministri tjetër ka? Kemi një ministri financash që nuk ekziston, sepse është ministria e Tigrit që përmbledh ministrinë e rindërtimit që për hir të së vërtetës e pranoj javën e kaluar zotëria 0 lekë janë shpenzuar për rindërtimin, se shoqëria unë e ka haruar të tërmetit, se janë akoma ata njerëzit në çadra, dhe ministritë e tjera nuk po e llogarit, se janë inekzistente fare, duke di çfarë ministrish ka qorsokakave të Tiranës, dhe kemi praktikisht një vend që mua më pëlqen kjo teoria që ta quaj që kemi një vend që ne nuk po qeverisemi. Dhe si thonë anglisht, jemi në free fall, jemi në rënje të lirë. Dhe në rënje të lirë, e vetmja gjë që ne po na mban është ndërgjegja jonë, ndërgjegja juaj si gazetar, si media, ndërgjegja ime si operator, si intelektual, edhe shumë njerëzve të tjerë që përpiqen të rregullojnë jetën e tyre. Diçka të fundit, Rezar, dua të pyes. Çfarë sheh pas sezonit të verës, duke qenë se kemi këtë frymarrjen e lëshuar në muajin shtator, pra kemi këtë piknisjen, gjithnjë na është bërë si instinktive, si shoqëri, duke përfshirë vakumin që përmende pak më herët, pra
të reagimit social, presionit që po ushtrohet politikisht, të treguesve që sjell ekonomia dhe parashikimeve që bëjnë gjithë ekspertët, përfshirë dhe ty si i përfshirë në fush, çfarë sheh pas muajve të verës pra tek ekonomia, tek politika, tek shoqëria, si do të jetë? Te ekonomia shoh një dramë të madhe. Është mundësi shumë e madhe e qeverisë shqiptare që ta marri këtë tragjedi, unë e kam thënë në një studio që jemi tani, që si gjatë tërmetit, ta merrte atë lloj tragjedie, ta kthente një mundësi të madhe për një New Deal. New Deal e kam quajtur dhe atëherë kur tërmeti. Nuk ndodhi New Deal-i, për të njëjtën arsye që unë e shpjegova më pas. Ka një fatkeqësi shqiptar dhe një fatmirësi. Fatkeqësia këtu bëhen sepse ne kemi njerëz që na drejtojnë, të cilët nuk e shikojnë fare këtë lloj konteksti. Dhe në krahasim me vendet e tjera të botës, këta njerëz që na drejtojnë kanë edhe u mungon një farë gjë genetike që kanë një urrëtie më për këtë vend, kanë një urrëtie për këtë shoqëri, se unë nuk kam arrit shpjegim teknik të jap tjetër. Pra nga ana ekonomike, është mundësia për të dalë nga ky gjiriz dhe është mundësi shumë e madhe. Mjafton të mos vendosësh tigrin aty, po të vendosësh njerëz të tjerë, dakor, që e duan këtë vend dhe din të punojnë, din si bëhet politika. Nga ana sociale shoh një vulg të madh. Dhe nga ana politike unë shikoj lëvizje të reja politike shumë shpejt, madje pa ardhur vera akoma, shumë shpejt do ketë lëvizje të reja politike në Shqipëri dhe uroj që jo ambasadë amerikane, gjermane apo franceze, cilë do ambasadë ti përkraj, po uroj që shoqëria shqiptare ti përkraj dhe t'u japi benefitin e dyshimit për të provuar njerëz të tjerë me vlera të tjera në këtë lloj shoqëri. Rezart për të falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam. Ju falenderoj juve, kënaqësi. Ndajemi për një hapësirë publicitare, të nderuar shikues, do të kthehemi pas pak me të tjera informacione. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në Ditarin e mbrëmjes këtu në A2 Do të flasim për të tjera zhvillime. Shqipëria është një ndër vendet me varësinë më të madhe të ekonomisë nga sektori i turizmit. Prekja e kësaj dege nga kriza e Covid-19 është edhe një ndër arsyet kryesore pse ekonomia jon pritet të pësojë këtë vit një goditje të fortë. -5 deri në -9% parashikohet recesioni nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Visualcapitalist.com, duke përpunuar të dhënat nga Organizata Botërore e Turizmit, ka përpiluar një hartë që rendit shtetet me varësinë më të lartë nga turizmi. Shqipëria renditet në vendin e 30 me mbi 254.000 të punësuar që përbëjnë 22% të totalit të punësuarve në vend. Për aktorët e industrisë turizmit, hapja e sezonit turistik më 1 qershor është e vonuar. Zëvendës kryetari i shoqatës së tur operatorëve shqiptar Kliton Gërxhani kritikon ndalimin e lëvizjes në fundjavë dhe bën apel për heqjen e menjëhershme të detyrimit të karantinës për turistët që do të vinë në vendin tonë. Kur do t'i aplikojmë ne masat që ka thënë shteti, se çfarë do bëhet në restorante, çfarë do bëhet në hotele, çfarë do bëhet në zonat publike, qofse ne nuk vëmë asnjëherë, dhe qofse kemi mundësi të vëmë fundjavë dhe këtë nuk e bëjmë. Çdo ditë që ikën ne kemi një turizëm të munguar. Gjithë këto vende fqinje, tipi Kroacia, Greqia, të parën gjë që bën hoqën karantinimin. Pra, pa hequr karantinimin nuk ka kuptim të thuash kur do hapesh, sepse askush nuk vjen në kulmin e korrikut apo edhe të gushtit po deshe, që të karantinohet dhe pastaj të hapet. E para mas që do të ishte heqja karantinimit. Ndaj disa destinacioneve fikse, të zgjedhin kush janë tregjet që janë më pak të dëmtuara nga Covidi. Me këto ti bën një lloj marrëveshje bilaterale, le të themi, edhe siç po bën për shembull Kroacia me Çekin, mund ta kishin bërë me Kosovën, me Maqedoninë. Përplasja publike mes presidentit Republikës Ilir Meta dhe antarit me mandat të përfunduar të gjykatës së lartë Ardian Dvorani është shoqëruar me një korrespondencë të dendur shkresore mes kreut të shtetit dhe KLG-s. Sipas shkresave të siguruara nga A2 rezulton se para se të dekretonte 3 antarët e rinj të gjykatës së lartë, presidenti ishte informuar se asnjë prej tyre nuk zvendësonte Dvoranin. Përpara se të firmonte emërimin në detyrë të 3 antarëve të rinj të gjykatës së lartë, presidenti i Republikës ishte informuar nga Këshilli i Lartgjyqësor se asnjë prej tyre nuk zëvendësonte gjyqtarin Ardian Dvorani. Përgjigja e KLG është pjesë e korrespondencës së këtij institucioni me kreun e shtetit të datës 9 dhe 10 mars, një ditë para dekretimit të gjyqtarëve Sokol Sadushi, Ilir Panda dhe Ervin Pupe. Në korrespondencën shkresore të siguruar nga A2 në përgjigje të interesit të presidencës se cili nga kandidatët shkonte në vendin e Dvoranit, mandati kushtetuesit të cilit ka përfunduar në vitin 2014, KLG shprehej.
Asnjë nga 3 kandidaturat e propozuara për emërim nuk zvendëson nominalisht gjyqtarin e detyrë Ardian Dvorani. Por interpretimi i ndryshëm i fakteve dhe neneve ligjore të njëjta u pasua me shkresën e kreut të shtetit drejt KLG, ku pretendohej se me emërimin në detyrë të 3 antarëve të rinj, Dvorani ishte në kushtet ligjore kur duhej të largohej nga gjykata e lartë dhe njëkohësisht nga kryesimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Në mbledhjen e radhës, KLG vendosi të kërkojë opinion nga misionet e SBA dhe BE pranë sistemit të drejtësisë, nëse një nga 3 gjyqtarët e rinj konsiderohej pasardhës i Dvoranit. Ndërsa palët bëjnë interpretimet e veta, zgjidhja e sigurt e ngërçit është emërimi i antarit të 4 nga radhët e juristëve të spikatur në gjykatën e lartë. Në vendin e lën bosh pas shkarkimit nga vetingu të ish kryetarit Xhezair Zagajori. Emërimin në detyrë të 4 nga radhët e juristëve të spikatur e bën ligjërisht të tepërt Dvorani në gjykatën e lartë, duke mos I lënë mundësi tjetër veç lënies së detyrës dhe kryesimit të KOED. Zgjedhja e këtij antari ka ngecur prej disa muajsh në fazën e verifikimit të kandidatit të fundit, ndërkohë që në përgjigjen e 10 marsit, KLG I thot presidentit se procedura është e pritshme të përfundojë brenda pak javësh. Të njëjtin afat kohor, brenda pak javëve, në lidhje me afatin e përfundimit të procedurës, KLG I dha edhe pyetje së A2CNN në një përgjigje zyrtare të datës 15 maj. Këshilli pretendon se shkaki I ngecjes së procedurës është një urdhër I Drejtorisë së Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar, DSIK, I cili ndalon të shqyrtojnë dokumente sekret shtetëror në mbledhjet online. Në këto kushte, derisa KLG të mos zhvillojë mbledhje normale në sallën e tij, procesi I plotësimit të antarit të 4 nga juristët e spikatur do të qëndrojë në vend numëro, duke I shtuar edhe Dvoranit kohën e qëndrimit të tij në gjykatën e lartë. Gjykata e posaçme ka zbardhur arsyetimin e vendimit për pezullimin nga detyrat të gjyqtarit të Kolegjit Posaçëm të Apelimit Luan Daci. Në vendimin që ngriu gjyqtarin Daci, gjykata veçon 2 momente ku ai dyshohet ketë falsifikuar dokumentet. Gjatë hetimit, antari I KPA-s ka pretenduar se masa disiplinore ndaj tij ishte shuar. Në vendimin e arsyetuar, gjykata e posaçme nënvizon 2 momente ku me veprimet e tij gjyqtari I shkallës së 2 të vetingut Luan Daci dyshohet të ketë shkelur ligjin. Ai po hetohet nga SPAK për falsifikim të dokumenteve, vepër që pretendohet të jetë kryer gjatë aplikimit për të bërë pjesë e trupës së Kolegjit të Posaçëm të Apelimit. Sipas gjykatës, në dosjen e aplikimit të dorëzuar tek avokati I popullit në vitin 2017, Daci nuk ka treguar vitet e punës si gjyqtar në gjykatën e Tiranës, fakt që e ka pranuar në seancën dëgjimore para një komisioni të posaçëm në kuvend. Por në këtë përballje, Daci nuk ka treguar të vërtetën kur ka rrëfyer mënyrën se si ishte larguar nga puna. Para komisionerve, ai ka pretenduar se ishte larguar me dorëheqje, por nga hetimi I SPAK rezultoi se ishte shkarkuar nga detyra për shkelje ligji dhe pa aftësi në detyrë nga KLD-ja e vitit 1997. Sipas gjykatës, nëse ky fakt do të ishte bërë I njohur gjatë procedurës për emërimin e Dacit në KPA, ai do të skualifikohej për mosplotësim të kritereve ligjore. Në deklarimet e dhëna gjatë hetimit, Daci ka mohuar akuzat për falsifikim, duke pretenduar se nuk e ka pasur detyrim ligjor të përgjigjet në ndonjë formular për shkaqet e largimit nga detyra. Mëtej ai pretendon se masa disiplinore ndaj tij është marrë para 20 viteve nga momenti I aplikimit dhe si e tillë është shuar dhe nuk ka më fuqi. Burime zyrtare pranë KPA njoftuan pezullimin e të gjitha shqyrtimeve të kolegjeve që kanë pasur në përbërje gjyqtarin Daci deri në një vendim të gjykatës së posaçme. Gjuha jashtë normës diplomatike e ambasadores amerikane kur pak ditë më parë I kërkoi politikës të lërë lojrat, është vetëm rasti I fundit kur diplomatët e akredituar në Shqipëri janë detyruar të dalin përtej standardit. Herë më indirekt e herë më troç, ndër vite nuk kanë munguar as kërcënimet. Shpallja qytetar nderi I sekretarit amerikan të shtetit James Baker në vitin 1991, sapo vuri këmbën në kryeqytetin shqiptar, shënon ndoshta parathonjen e një historie të gjatë se sa e rëndësishme do të ishte ndërhyrja e ndërkombëtarëve në vendin tonë. I come today to say to you, unë ndodhem mes jush sot që të pohoj, freedom works, liria jep rezultate. Nga viti 1991, Shqipëria ka ende për të luftuar disa prej betejave për më shumë liri. Vetëm 6 vjet më vonë do të vinin trazirat e 97-s, çka detyruan vendosjen e misionit të OSBE-s, ndërsa roli I ambasadës amerikane nuk ishte vetëm diplomatik. Për të kaluar një sistem multipartiak, viti 91.
nëse marrim momentet e krizave, ka qenë vitin 97, ka qenë një ndërhyrje politike ushtarake që qetësoi vendin nga marrëzia e çmenduria e 96-97-s. Dhe në vimësi pastaj kanë qenë ndërhyrje pikërisht për të eliminuar krizat. Zgjedhjet dhe drejtësia janë dy reformat që i kanë bërë shpesh ndërkombëtarët të ndërhyrën fort në politikën e brendshme, kur durimi sonste nga diplomatike gjuha bëhej kërcënuese. Do të ketë pasoje specifike negative nga Shtetet e Bashkuara për ata udhëheqës politik që do të votojnë kundër kësaj reforme. Marrëveshja jonë vitin 2016 ka qenë që do votojmë reformën drejtësi, jo se deshen politikanë tanë. Ju kujtohet mesazhi i famshëm i orës 12. Politikanë tanë votuan dhe sot thonë një krenare votuan. Me votuan se u detyruan ta votojnë. Donald Lu është një nga përfaqësuesit e Washingtonit në Shqipëri, që më shumë ra në sy për fjalët e tij pikante, ndihmuar nga përcjellja e mesazheve me një shqipe të mirë. Nëse ulni kokën dhe shihni kyçën e dorës dhe mbani një orë që kushton më shumë se makina ime, ka të ngjarë të jeni një gjyqtar i korruptuar. Politika e buzëqeshur shqiptare i ka detyruar shpesh diplomatët e Tiranës të ndryshojnë regjistër përballë veshjeve të mbyllur, por zgjedhjet e 30 qershorit bën edhe zyrtarët më të lartë në Departamentin e Shtetit që të kalonin në kërcënime. Matthew Palmer konfirmoi me zë dhe figurë mesazhet që u kishte dërguar përfaqësuesve të opozitës, që kishin paralajmëruar se nuk do të lejonin hapjen e qendrave të votimit. Pengimi i zgjedhjeve mund të përbëjë bazë për të përjashtuar nga marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Të njëjtat reforma kanë rikthyer gjuhën e drejtpërdrejtë të ndërkombëtarëve. E fundit është Juri Kim, që ndonë se jo me fjalë të rënda, e tha troç se nuk ishte simpati për këluante ku ka fshehtas. Ka ardhur koha të rreshtin së bëri pazare, është koha të bëhet reforma në drejtësi dhe reforma zgjedhore, sikurse drejtuesit i kanë premtuar popullit shqiptar. Sigurisht që mesazhi është i marrë nga palët e kanë marrë, por këtij mesazhi i bashkëngjitet tashmë edhe mesazhi publik. Analistët vlerësojnë se krahasuar me rajonin, Shqipëria është më ekspozuar ndaj ndërhyrjeve ndërkombëtare, ndonse ende nuk duket i kequar gjëra deri në atë pikë sa të ketë marrë thirrje që në vitin 2014 ish ambasadori amerikane Jacobson i drejtoi politikës së Prishtinës. Mas e difunën. Ka marrë fund bojkoti i vllaznisë për rrogat e prapambetura, lojtarët kanë dalë në stërvitje, edhe pse paqja duket provizore ku betejë më e madhe mes Këshillit Bashkiak dhe Kryetares së Bashkisë së Shkodrës duket se do të jetë në mbledhjen e asamblesë së klubit në datën 29 maj. Vllaznia ka rinisur stërvitjen pas bojkotit për mosmarrjen e pagave. Sipas lojtarëve është rënë dakord që në ditët e para të qershorit marrin një pagë, ndërsa në fund të muajit të përfitojnë edhe një rrok tjetër. Sigurisht që nuk ka premtuar që do vazhdojnë shumë shpejt me pagesën e lojtarëve, duke filluar që para ndeshjes me flamurtarin. Në Shkodër janë të bindur se përplasja politike po ja shton edhe më shumë hallet vllaznisë, edhe pse Këshilli Bashkiak ka deklaruar se situata e krijuar në klub nuk vjen nga ata, por ky këshill po trashëgon një situatë të krijuar vite më parë. Betejë duket se do të vazhdojë në datën 29 maj në mbledhjen e asamblesë së klubit. Nëse këto dy dokumente, pasqyrat financiare edhe buxhetit do të vinë në Këshill Bashkiak të modifikuara, ne do të vazhdojmë shqyrtimin e tyre dhe do zhbllokohet ngjarje. Në rast të kundërt, në mënyrë absolute situata do vazhdojë të jetë e njëjtë. Ndërkohë është e mjaftueshme koha për lojtarët për të përgjigjur pjesës së mbetur të sezonit. 2 muaj që janë vetëm stërvitje individuale, por shpresojmë që gjithë ekipet këtë punë kanë bërë siç na, stërvitje individuale. Rreth 2-3 javë, shpresojmë që ndoshta është një opsion tjetër që mund të shtyhet rreth një javë kampionati, për ne është më pozitive. Pas bojkotit të 4 seancave stërvitore, vllaznia kërkon të rikuperojë kohën e humbur me 2 të tilla në ditë. Në seancën e parë mungonin të gjithë lojtarët nga Maqedonia e Veriut dhe tekniku Mirsad Yonuz për shkak të karantinës që duhet bëj pas kthimit nga vendi fqinj.
Jemi në pjesën e tretë të ditarit mbrëmjes këtu na dy CNN do të flasim më tej për të tjera zhvillime, sigurisht do të kemi edhe komunikime të drejtë për drejta me specialistë fushës për tema të ndryshme. Rritet numri I të prekurve nga COVID-19 në Shqipëri, 6 rastet e reja e kanë çuar numrin e personave pozitiv me koronavirus mbi 1000. Epidemiologët thonë se situata është e qëndrueshme, por duhet vijojë respektimi I masave dhe distancimi fizik. Shkon mbi 1000 numri të prekurve me koronavirus në Shqipëri. Shifrat e të infektuarve të rinj kanë luatje nga dita në ditë, por epidemiologët flasin për një situatë të qëndrueshme. Në 24 orët e fundit, numri I rasteve të reja është I njëjtë me persona të shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit, janë konfirmuar 6 raste të reja pozitive. 4 janë në bashkinë Tiranë dhe 2 janë në bashkinë Shkodër. Janë raste të kontakteve të mëparshme pozitive dhe ndërkohë hetimi epidemiologjik është në vijim e sipër. Kurba epidemike në Shqipëri ka qenë e butë dhe e qëndrueshme. Aktualisht janë të sëmurë aktiv 177 persona, nga të cilët 16 po trajtohen në spitalin infektiv dhe 4 ndodhen në terapi intensive. Tirana dhe Durrësi kanë numrin më të lartë të prekurve me COVID-19. Nga fillimi I epidemisë deri në këto momente, 79% të prekurve janë shëruar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregojnë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm, të respektojnë masat e distancimit fizik dhe të higjienës personale. Nga fillimi I epidemisë deri tani janë kryer mbi 14500 testime, ndërsa kanë humbur jetën nga komplikacionet e COVID-19-s 32 persona. Ne kemi në komunikim të drejtë për të vijuar në të njëjtën temë mjeken Silva Bino nga Instituti I Shëndetit Publik. Zonja Bino, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Zonja Bino, më dëgjon? Unë nuk e dëgjoj. Tani besoj më dëgjuat, sepse më kthyet dhe përgjigje, po besoj dëgjohemi. Tani jemi në komunikim. Faleminderit dhe një herë që jeni në bisedë me ne, po e nis me një herë me një pyetje. Jemi gati 3 muaj pas dhënies alarmit për përhapjen e virusit në vendin tonë që mbylli thuajse çdo gjë. Në këtë pikë ku jemi, pyetja e parë që na vjen është, a është zbehur virusi apo frika ekziston ende? Jo, frika ekziston dhe ka qarkullim të virusit në Tiranë kryesisht. Pra, frika ekziston, virusi nuk është dukur, nuk është zbehur, por natyrisht qarkullimi nuk është aq I dëndur sa çka qenë fillimisht. Kjo ishte I përhapur në të gjithë vendet. Një shqetësim që ka kohët e fundit dhe që është debatuar jo pak është fakti se shifrat që na janë dhënë, na janë publikuar nuk janë edhe aq stabil dhe si me magji disa raste janë shtuar në fundjavë. Jemi të njohur me faktin që mjekët thonë se dëndësia e njerëzve natyrisht që e rrit mundësinë e përhapjes, por sa e vërtet është kjo kur javët e fundit është hapur pothuaj plotësisht jeta dhe ndërkohë në fundjavë jemi të mbyllur. Arsyeja është përsëri frika e përhapjes së virusit, por a nuk është njësoj edhe gjatë javës kur lokalet apo qendrat e punës dhe çdo gjë tjetër është hapur? Atëherë unë duhet t'ju them e para për sa I përket shifrave, shifrat janë ato që janë, nuk bëhen dot. Pra shifrat lidhen me hetimin sepse Shqipëria nuk ka transmetim komunitar të qëndrueshëm dhe prandaj ka pasur luhatje të shifrave. Shqipëria ka pasur klastera kryesisht dhe kur kemi klastera gjatë hetimit të rastit apo të klasterave ti identifikon edhe persona të tjerë gjatë gjurmimit, sepse është shumë e rëndësishme që të kryhet gjurmimi dhe të identifikon të gjithë persona. Për shembull, nëse do flasim për një fasoneri apo për një ndërmarrje apo për një call center, identifikohet një person, hetohen të gjithë personat e tjerë. Dhe kjo është arsye që shpeshherë duken grumbullime dhe këto quhen klastera apo grumbullime të rasteve apo dhe shpërthime epidemike të kufizuara. Pra kjo ka qenë karakteristika e kësaj epidemie në vendin tonë. Kryesisht aktualisht ne kemi Tiranën, kemi dhe Durrësin, natyrisht tona dhe kemi pasur dhe Krujën, po Kruja ka një përmirësim jashtëzakonisht të madh. Pra vatra kryesore mbet Tirana për gjithë vendin. Dhe kjo është arsyeja që kemi këtë luhatje, siç e thatë ju, të shifrave. Për sa përket asaj që juve me të drejtë thatë që përse në fundjavë dhe përse atëherë, gjatë gjithë ditëve të javës ne kemi të bëjmë me një aktivitet
të punës, të biznesit. Pra dhe është menduar që aktivitetet në të cilat grumbullohen njerëzit gjatë fundjavave, të cilat nuk lidhen me punën, ato të kufizohen. Dhe kjo bëhet thjesht për të kufizuar përhapjen e virusit. Po një gjë e tillë ndodh edhe gjatë ditëve të javës, zonja Bino, për të qenë të vërtet, pra baret dhe restorantet, ato që janë lejuar dhe sipas rregullave që janë udhëzuar, ka një dënësi qytetarësh. Atëherë ne sa mund të kufizojmë, le të kufizojmë. Dhe më mirë të sakrifikojmë nga pikpamja e qefit, se sa nga pikpamja e punës. Ndërkohë, sezoni i plazhit ka filluar, vende pranë nesh, siç është Greqia, madje edhe Spanja, që ishte ndër më të prekurat në Europë, i kanë hapur plazhet. Ne kemi një vendim pra për të shtyrë edhe disa ditë, pra me 1 dhe 10 qershor për publikun. Më lejoni t'ju them, ky është një shqetësim edhe për Spanjën dhe për Greqinë dhe për gjitha vendet. Dhe në përgjithësi, gjykimi që është thënë është që grumbullimi nëpër plazhe riskon të gjithë Europën në këtë moment. Natyrisht, plazhet duhet jenë të përgatitura, duhet në vendosur distancat dhe pastaj natyrisht mund të kryhet plazhi, po jo me grumbullima. Po megjithatë ne her pas here kur përcjellim informacione, sidomos ato ndërkombëtare nga zhvillimet jashtë, citojmë studime që sugjerojnë se dielli, deti, ajri i pastër bëjnë mirë pranë gjithë këtë situatë, rekomandohen. Vende të cilat kanë pasur shpërthime epidemike, si Singapori, Tajlanda, kanë diell të det vazhdimisht. Apo vende të tjera si Uganda, apo vende të tjera afrikane, kanë pasur zhvillime dhe nuk është diçka që lidhet me virusin. Prandaj grumbullimet dhe kontakti për një kohë të gjatë lejojnë transmetueshmërinë e virusit. Ne nuk themi, unë personalisht nuk them që nuk duhet shkuar në plazh, por në qoftë se do të ruhen distancat dhe jo grumbullimet, çdo mjedis tjetër është i shëndetshëm. Ju thoni që në tërësi autoritetet kanë frikën e një mos zbatimi të udhëzimeve, pra të protokolleve, të rregullave nga ana e qytetarëve apo e bizneseve? Udhëzimet shpeshherë nuk zbatohen. Ju kishit shumë qytetarë të Tiranës që kanë kaluar weekendet nga Tirana që është zonë nxehtë, kanë shkuar në Vlorë, në Gjirokastër, në Durrës, pavarësisht se në Durrës jemi brenda një zone të kuqe, po në zonat të tjera që janë zonat të gjelbërta, gjë e cila nuk duhet të kishte ndodhur. Zonja Bino, kemi një pyetje që ndoshta s'ka lidhje të drejtë për virusin. Në shumë vende, urdhrat për procedurat që do të ndjek një vend i kanë dhënë institucionet mjekësore dhe shkencëtarët. Ne donim të dinim çfarë ka ndodhur konkretisht në vendin tonë. Pra, vendimet që merren në lidhje me mbylljen apo hapjen apo me lirimin e masave kështu me radhë, vijnë nga ju për qeverinë apo ndodhe kundërta? Atëherë, për sa i përket vendimeve, po të flasim për vendimet e fillimit, të gjitha vendimet e fillimit janë marrë nga Komiteti i Ekspertëve dhe vendimet e mëpasshme, një pjesë e mirë e tyre janë marrë nga Komiteti i Ekspertëve. Natyrisht, Komiteti i Ekspertëve nuk merr vendime, sugjeron, sepse ekspertët sugjerojnë në bazë të disa indikatorëve të ndryshëm. Dhe në gjitha vendet e botës vendimet i merr qeveria, ekspertët vetëm sugjerojnë. Dhe natyrisht, në bazë të ligjit që ne kishim, sepse ligji jon parashikonte mbylljen e grumbullimeve apo elemente të tjerë, të cilët ishin parashikuar për shpërthime të tilla epidemike apo pandemi. Dhe kështu në këtë moment është zbatuar vetëm ligji. Zonja Bino, si po vazhdon procesi i testimit dhe nëse mund të na i ndani llojet e tyre, çfarë na tregojnë testimet deri tani? Ne kryesisht kryejm testimet molekulare, sepse testimet molekulare janë testimet që kryhen për diagnozë, pra janë ato që janë të sakta për diagnozë. Këto janë çfarë kemi për momentin. Numri i testime është rritur, përqindja e pozitivitetit është ulur në përgjithësi, sidomos në ato që ne i konsiderojmë zonat të gjelbërta, vërejmë një përqindje pozitiviteti ndonë 5%, apo kemi zona që nuk kemi raste fare. Ndërsa Tirana mbetet me një pozitivitet 5% e pak më lartë. Kështu që prandaj quhet edhe zonë nxehtë. A keni një projekcion nisur edhe prej statistikave që keni në dispozicion deri tani, pra se kur do të përfundojë dhe s'do të kemi më asnjë pacient aktiv me Covid?
është shumë e vështirë, viruset nuk parashikohen kaq kollaj. Të gjitha parashikimet shpeshherë që bëjnë edhe shkencëtar dhe grupe shkencëtar të ndryshëm, nuk është se janë shumë të sakta. Ajo që ne dim për momentin është që ky virus është shumë infektues, pra transmetueshmëria e tij është rritur. Natyrisht ne po kryejm edhe një studim në lidhje me transmetueshmërinë e virusit në vendin tonë, duke patur parasysh numrin e rasteve dhe të kontakteve që neve kemi identifikuar prej tij. Kjo është ajo që dim për momentin. Se çdo të sillim më pas, nëse virusi do të pësojë mutacione të cilët do të ulin transmetueshmërinë e tij apo shkallën e rëndësisë së tij për të shkaktuar sëmundje, kjo mbetet për të parë. Koronaviruset janë viruse tekanjos, janë po aq tekanjosa dhe gripi. Ky është një virus i ri të cilin po e njohim. Doja të pyesja pikërisht në fakt për këtë frika për këtë valën e dytë të famshme që është kthyer dhe në zhargon edhe për ne në media, ekziston ende apo është thjesht teori? Natyrisht që ekziston, edhe neve jemi duke u përgatitur dhe duke marrë masat, sepse duhet bëhen parashikime, sepse siç e thash, lidhet me evolucionin e virusit, por në qoftë se do të vazhdojmë në këtë situatë, atëherë i bie që në tetorin, nëndorin, do të kemi dy lloj epidemish, pra epideminë e gripit dhe epideminë e Covidit. Dhe këto të dyja duke u kombinuar me njëra tjetrën shkaktojnë një ngarkesë më të madhe në sistemin shëndetësor dhe natyrisht edhe në diagnozën e të dyjave. Një kuriozitet, si sillet një shtet në momentin që ka 0 pacient aktiv? Pra ndërhyn tek kufin, tek transporti ndërkombëtar, çfarë masash merren? Nuk pëlqen fjala aktiv, janë pacient aktual, po jo aktiv, se aktiv nuk është një shprehje që përdoret. Pra janë pacient aktual. Ne aktualisht kemi shumë pak pacientë të cilët vazhdojnë të jenë të infektuar me virus. Nga 1004 ne kemi përreth 100. Pra kemi shumë pak të cilët aktualisht po kurohen dhe që janë drejt përmirësimit. Kur tjetë 0, deri tani Malizi ka raportuar 0 raste dhe natyrisht dhe ata testojnë, vazhdojnë të testojnë dhe kjo do të vazhdojë gjatë gjithë kohës. Pra, testimet do të vazhdojnë. Pra, çdo rast i cili dyshohet, pra që përmbush atë që ne e quajmë për kufizimin e rastit, që dyshohet për Covid, ai do të testohet për Covid. Dhe shumë nga rastet që neve janë negativ, janë rastet që dyshohen, por që rezultojnë negativ. E qartë. Zonja Bino, apo e pret komuniteti ynë mjekësor dhe shkencor daljen e një vaksine si shpëtimtare në fundit, apo mendoni se mund të mos na duhet pasi ka edhe shumë zëra, ose studime që thonë se edhe nëse bëhet gati vaksina, kjo s'do të jetë e nevojshme pasi virusi mund të shuhet vetë? Atëherë, me hamendësime të tilla, këto nuk janë studime shkencore. Këto janë hamendësime konspirative. Ne duhet përgatitemi për një virus të ri, ashtu bota, pra komuniteti shkencor, duhet përgatitet në lidhje me vaksinë për një virus të ri, patjetër, jo vetëm për vaksinën, po edhe për trajtimin. Pra, prandaj bëhen përpjekje nga të dy anët, si për vaksinën, ashtu dhe për trajtimin. Dhe në qoftë se virusi do të humbi virulencën e tij, vaksina ndaj tij asnjëherë nuk do të jetë e dëmshme. E fundit pyetje për të sqaruar edhe publikun për një temë tjetër, numri i vdekurve që raportohet nga shifrat zyrtare deri tani është 32 apo jo. Sa prej tyre, nëse ju keni një shifër të saktë, kanë qenë në proces të provimmarrjes drejtuar? Me sa dim është faza më e rëndë kur mushkëria ka dalë fare nga funksioni apo jo? Pra, sa prej personave që kanë qenë të intubuar kanë shpëtuar në vendin tonë? Tash këto janë shifra se sa persona kanë qenë të intubuar dhe sa janë shpëtuar, unë këto shifra nuk i kam këtu për momentin, që dy përgjigje, po i kemi. Për sa përket 32 personave të cilët kanë qenë të intubuar apo jo, 80% e tyre me të dhënat që kemi ne kanë qenë të intubuar. Kanë qenë të intubuar. Sepse flitet dhe për atë përqindjen e shanseve që ke për të shpëtuar në momentin që je intubuar. Jo, tepër të rëndë, personat të cilët kanë vdekur. Dhe pjesa e tyre më e madhe e tyre kanë pasur sëmundje shoqëruese. Pra, përqindja më e lartë e vdekjeve në vendin tonë është mbi 70 vjeç.
E qartë. Ju është mortaliteti më i lartë. Ju, zonja Bino, në çfarë shifrash të infektuarve të rinj, nëse do të kemi një situatë të tillë, pra në çfarë shifrash i shikoni muajt qershor, korrik dhe gusht, pra 3 muajt e verës? To 3 muajt të verës, shiko, unë do të them këtë gjë. Vera nuk lejon grumbullimin e njerëzve në mjedise të mbyllura për një kohë të gjatë, gjë e cila lehtëson përhapjen e virusit. Kjo është një diçka e favorshme për ne. Për sa i përket pjesës tjetër, kjo do të varet shumë nga sjelljet individuale tona. Pra nga sjelljet në të cilat ne do të vendosim që të rrim në grumbullime masive apo jo, do të rrim sidomos të rinj, dhe dua të them diçka që të rinjt janë persona të cilët bëhen shkak i transmetimit të virusit, sepse nuk kanë shenja klinike shpeshherë. Dhe duke ndënjur në grumbuj të ndryshëm bashkarisht, ata mundet të rrisin probabilitetin e përhapjes së virusit. Prandaj kjo do të varet shumë nga sjelljet tona. Sidomos të rinjve. Edhe diçka tjetër, pati në fakt një po e quajmë zhvillim për festimin e Fitër Bajramit. Pati një vendim që xhamit mos prisnin besimtar për të kryer ritualet e rastit, po ndërkohë pati edhe një pakënaqësi, disa prej tyre dolën, disa nuk u lejuan dhe nuk e zhvilluan këtë pjesë. Si e pati ju gjithë këtë situatë? Personalisht ne kemi komunikuar dhe me kolegë tanë në vende si Arabia Saudite, Omani, kolegë me të cilët neve punojnë, dhe që janë vende të cilat i respektojnë të gjitha ritet. Arsyeja ishte që këto janë vende ku njerëzit grumbullohen dhe kjo ka qenë arsyeja pse është rekomanduar që të kufizohen të gjitha këto veprime. Pra mbetet një vend i cili mund të shkaktojë një përhapje të lartë të virusit për një kohë të shkurtër. E qartë. Zonja Silva Bino, unë ju falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam dhe ato se çfarë përcollet për shikuesit tanë. Faleminderit e ju. Mirë, në fund bisedës me zonjën Silva Bino, unë përmenda Fitër Bajramin, pra festën e ditës së djeshme, e cila pason muajin e shenjtë Ramazanit, ku shumë besimtar e kaluan dhe e përfunduan të gjithë ritualet e tyre në kushte të pazakonta. Ne për të folur për këtë muaj të sakrificës të kaluar si asnjëherë më parë, ndoshta në vendin tonë, por edhe në të gjithë botën ku ajo është kremtuar, kemi në studio zotin Ferdinand Samargji për të biseduar se çfarë do me thënie kishte ky Fitër Bajram dhe ky Ramazan. Ne kemi qenë dhe në nisje të Ramazanit, zoti Samargji, mirëmbrëma, në komunikim bashk. Ju e pat me një notë emotive goxha të fortë në fillim. Çfarë mbresash ju la Fitër Bajrami ditës djeshme? Po Arlind, si sa të ju, ky muaj i shenjtë Ramazanit, një nga ngjarjet më të mëdha të jetës së besimtarëve musliman, jo vetëm të komiton, por gjithë popullit të botës, u përjetuan një kushte pandemie, një kushte të një izolimit plot, ku të gjithë besimtarët nuk patën mundësi të drejtohen faltoreve, nuk patën mundësi të dëgjojnë zërin e Zotit Muhamedin, që ata e kanë si thirrje shpirtërore për shkuar në faltore. Pra, në këto kushte ata i kryen të gjitha obligimet, adhurimet, ibadeti i kryen në kushten e shtëpisë. Unë dua të them që në fillim, Komiteti Musliman i Shqipërisë, kryetari i Komitetit Musliman i Shqipërisë, Sirësia e tij Nalt Xhibuja Spahiu, e menaxhoi mjaft bukur situatën, ashtu si shteti menaxhoi situatën me kushte për gjithë popullin, dhe ai në kushtet e besimit tradicional të kombit tonë, pra të besimit islam, ai menaxhoi duke dhënë udhëzimet e dura her pas here, duke çuar edhe njerëz, duke përcjellë edhe ligjërata, duke përcjellë edhe mesazhe. Pra e menaxhoi në një mënyrë shumë intelektuale që ky muaj të përjetohej gjithmonë në dashurinë e krijuesit gjithësisë, si një muaj nga ngjarjet më të mëdha, më të shenjta të jetës besimtarit, dhe edhe ky u krye me gjithmonë në një adhurim të plot. Njerëzit u lutën me thellë, me devocion, u lutën me shpirtërisht. Pra, në këto kushte që ishin tepër të rënduara për besimtarët, pasi dihet që gjithmonë faljet në faltore kanë ndërmirësime shumë, vetë kryetari i Komiteti udhëzoi që edhe falja në shtëpi me gjithë njerëzit shtëpi, se gjithë ata njerëz që janë besimtar kuptohet që janë dhe familja,
të kryet në xhamati me mundësinë e njerëzve shtëpisë, se dhe aty fitohet një mirësi bashkërisht. Se qëllimi i Ramazanit është që të shoqëroj njerëzit, pra të shoqërizoj jetën në këtë kuptim. Megjithatë, unë do të them që ky Ramazan, lutjet në këtë Ramazan pandemie qenë më të thella, më shpirtërore, më të pastra, më sinqerta. Zotin e patëm më pranë. E kuptuan që pas Zotit dhe Zoti është ai që mund t'ju udhëheqë dhe Zoti të drejtuan si një shpresë, si një vegim që t'i ndriçonte shpirtin se gjithu lënduan shpirtërisht. Por gjithmonë duhet dini që Ramazan tillë ne kemi përjetuar dhe herë tjera. Ne kemi përjetuar kohën e monizmit kur i kishim faltorë dhe nuk drejtoheshim dot. Kur nuk përmendin fjalën Zot, se po të përmendin fjalën Zot, mund shkoja prapa hegra ose para skuadrës pushkatimit. Pra, shqiptarët që mësuar dhe në këtë kushte dhe atëherë besuan Zotin, Zot nuk e ndalën kurr. Dashurinë për të, Zotin e patën në zemër, në shpirt. Kudo Zoti u thoqi dhe duhet të them që përsëri besimtarët në këto kushte pandemie i realizua me një devotshmëri të plotë. Me një devocion të jashtëzakonshëm. Kthyen asaj marrëdhënies së ngushtë që kanë patur edhe në të kaluarën, pra le të themi një brez më parë për shkak të sistemit monist që kishin atë marrëdhënien më të ngushtë me Zotin nëpërmjet faljeve që mund të bënin në shtëpinë e tyre apo jo? Po. Ne duhet të themi që ky Ramazan u përjetu pra si një revolucion shpirtëror. Aq më tepër në kushtet kur vetë pandemia pra bëri të sajën, bëri kufizimin, por përsëri ky Ramazan me devotshmërinë e tij, me lutjet, me adhurimet, përsolli tek gjithë besimtarët një pranverë shpirtërore, si sot kryegjyshi botëror shejtëria e tij Haxhi Baba Edmond Ibrahimi, që Ramazani është një pranverë shpirtërore. Gjithmonë unë kam thënë që Ramazani është një revolucion shoqëror, që ka do të thotë që besimtari në këtë muaj nuk e sheh veten të jetojë individualisht, nuk e sheh veten të prihet nga interesi personal, por gjithmonë ai kupton që jeton në një realitet, në një shoqëri, në një komunitet, lufton, punon, jeton bashkë me të dhe shoqërizon dhe vlerat dhe të mirat e të ardhurave të tij. Pikërisht në këto kushte vetë besimtari ndjen, nëse një mundi përpara ai ka jetuar me konceptin individualist materialist, është nisur nga syri ka parë keq, dora ka vepruar keq, veshi ka dëgjuar keq, në këtë muaj janë të gjitha të privura, të hequra dhe besimtari është një tjetër njeri. Është një qenie shoqërore në integritet. Ai afrohet më shumë me krijuesin e gjithësisë. Ai arrin tani të posedojë vlera dhe një vizion me kontura më të mëdha për jetën. Ai kupton që është pjesëtar i një familje të madhe që është i gjithë komuniteti dhe ashtu si besimi ynë tradicional kombëtar ka luajtur një rol të madh që në kohët e parshme kur vetë ekzistenca e popullit tonë ishte pikpyetje, ai besim luajti rolin, Zotin e njësuan me idealin për kombin, për ekzistencën e kombit. Sot Islami, i cili ndodhemi, ne dim që Shqipëria ndodhet në Oksident dhe Islami ynë sot ka vlera dhe detyra të tjera më të mëdha për të ecur përpara në kuptimin që ai do të jetojë, jo vetëm do të adhurojë, lutet, falet gjithë të këto parësore të besimtarit qenie shoqërore më të devotshëm, pasi ai tani e kupton që është një qenie shoqërore si krijesë hyjnore e krijuar vetë nga krijuesi i gjithësisë. Në këtë muaj ai e kupton që ai duhet të jetë pjesë më integrale, pra për të afruar sa më shumë me krijuesin e gjithësisë. Por nuk është vetëm pra lutja, falja, adhurimi që kërkohet gjatë këtij muaji Ramazanit, por kërkohet vetë koha, vetë zhvillimit të koherencës së shkencës, kërkojnë që edhe besimtari i cili është një pjesëtar i shoqërisë muslimane që është pjesë që dihem që shoqëria muslimane është pjesa më e madhe e shoqërisë së popullit tonë, kërkojnë që në kushtet që shoqëria muslimane jeton dhe populli jeton në kushtet e Europës, Islami tashmë ka detyra të tjera më signifikative që të kërkojë këtë qenie njerëzore, këtë besimtar të adhurojë, të lutet, gjithë bëj ibadete, por të ecë me shkencë, të kërkojë edhe vetë lutja e parë që u drejtu njeriu, që kur u kriju, që kur Zoti Allahu caktoi profetin, i tha lexo, pra me dije. Pra kërkon besimtari në evolucion të plot, në eci përpara që ai të integrojë, të eci në realitetin e saktuar të zhvillimit të koherencës së shkencës sotme, pra të bëhet një pjesëtar i i kësaj shoqërie. Pra Ramazani është një universitet i pafund, një universitet filozofisë të integritetit që njerëzor, pra që e shef njeriu tani në evolim, në rritje, në zhvillim, në posedim tjetër posensi shpirtëror, kulturor, mendimi, diapazoni i tij është jashtëzakonisht i lartë. Ai tashmë është një qenie shumë e ndërgjegjshme, ai tani është afruar më pranë krijuesit i gjithësisë, se vetë krijuesi në këtë muaj e vuri si një posedim kreaturës si pra njeriu,
për ta bërë atë, për ta pasur, për ta vënë gjithmonë në sprov, për të rritë gjithmonë integritetin, për ta përsosur vazhdimisht atë, për ta rritur, për të lartësuar, që ai të jetë sa më i idej, jo vetëm për veten e tij si qenie shoqërore, por si qenie shoqërore kozmike, në cilën jeton në këtë kozmos që vetë krijuesi i gjithësisë taktoi e krijoi njeriu që të menaxhojë këtë univers, pra këtë kozmos. Në kuptim vetë besimtari ky muaj Ramazani solli pra një pranverë të madh shpirtërore, solli një revolucion të madh shpirtëror, shoqëror, solli një integritet të madh të qenies njerëzore. Në fakt, jo vetëm për besimtarët musliman, por edhe ata të krishterë, apo jo. Kjo pranverë ishte me Pashkët, Ramazanin dhe Fitër Bajramin në një kohë totalisht pa zakon. Pra ishte kjo një domethënie ndryshe, si duhet ta lexojmë. Po, të gjithë besimtarët, të gjithë kombit tonë që unë duhet them të ne duhet krijojmë normë se jemi në të paktën vende që besimet e këne kanë qenë të njësuara në idealin për Zotin, për kombin. Që në kohë kur vjen pikpyetja e ekzistencës së kombit tonë, asnjëherë besimi nuk qenë shputar. Besimin e panë si një identitet bashkimit të kombit. Dihet dhe shpreha e pasovash feja shqiptare, shqiptaria. Pra, shqiptarë gjithmonë e panë Zotin e njësuar me idealin kombëtar. Dhe besimet e tjera, edhe besimtarët e krishterë katolikë, edhe besimtarët e krishterë ortodoks, edhe besimtarët musliman bektashian që kremtuan fesën e Sultan Nevruzit, të gjithë pra këta janë të njësuar, të bashkuar në një Zoti dhe kombi. Domethënë tek ne ky është karakteristika e kombit tonë, pra ne kemi vlera thesare, virtyte që popujt janë edhe më të zhvilluar se ne kanë dominojnë politikën ndërkombëtare, nuk e kanë atë unitet, atë harmoni, atë tolerancë, atë bashkëjetesë. Se ne kemi qenë të gatuar që në themel si një kombi veçantë që i kemi dhënë dritë gjithë njerëzimit. Kjo në historinë tonë jemi shumë të ndritur, pavarësisht se kohët kanë ardhur ne jemi në këtë gjendje sot që na menaxhojnë ndoshta edhe jemi nga vendet e varfra, një nga vendet e vogla, por ne në kohë, në histori kemi dhënë botës, kemi dëshuar me 7 papë. 7 papë të origjinë gjenezës ilire. Ne kemi dhënë herojnë tonë kombëtar Gjek Skënderbeu, atlet një krisht që ruajti dhe mbrojti civilizmin evropian. Pra ne kemi dhënë në interesin e madh, në dashurinë e gjithë botës. Pra jemi një kombë që e kemi parë besimin, identitetin, kemi parë pra besimin, e kemi parë njësuar me kombin, me idealin dhe ne kemi mbijetuar dhe sot kemi këto vlera të mëdha dhe muaji Ramazanit nuk është gjë tjetër veç se është një posedim, është një universitet që e çon, e rrit besimtarin, e integron në jetën shoqërore, në ecën përpara të shoqërisë sot me njerëzore. Pati ndërkohë një situatë, besimtarët, disa prej tyre, pra u vunë në dispozicion disa ambiente ku mund të kryenin ritualet, po ndërkohë një pjesë tjetër vendosi ta bënte këtë gjë në shtëpinë, banesë. Si e pati ju këtë? Tani thash udhëzimet e komunitetit musliman të kryetarit Irsisi Haxhi Bujar Spajut qenë tilla që e organizuan gjithë xhamatin, gjithë njerëzit, gjithë besimtarët në forma nga më të ndryshme. Diku në shtëpi, diku ne jam mjedis që duke respektuar distancat e udhëzimit të qeverisë, por her pas here, domethënë komiteti musliman i kanë ndërë si thua në kry. Ashtu si dhe kryegjyshi botëror i përsolli të gjithë besimtarët musliman bektashian në Livian, të gjithë potët udhëzimet që në kohë se pandemia pa të filluar dhe muaji Ramazanit i qeti në pandemi. Pra këto dy komunitete pra të besimit islam, këta e menaxhuan që fillim këtë pandemi dhe arritën që ta menaxhojnë, ta drejtojnë me shumë dashuri dhe që gjithë ibadetet, gjitha gjërat të kryeshin me gjithë dashurinë, me gjithë patosin, me gjithë devocionin që duhet për këtë muaj kaq të madh, kaq të rëndësishëm të jetës së gjithë besimtarëve, kudo ku ata ndodhen. Zoti Samargjoni, falenderoj për këtë bisedë dhe mesazhet që përcollet për shikuesit. Edhe unë falenderoj për ftesën që më bëni dhe ekrani juaj gjithmonë tani po i kanë përparësi të gjitha vendet, gjitha ngjarjet të mëdha, shpirtërore të kombit ton. Me këtë rast dua edhe unë gjithë besimtarëve pra që kaluan këtë muaj të shenjtë, të bekuar, këtë ditë të madhe të Bajramit, këtë filozofi të dashurisë pra, le të jetë ky muaj, le të jetë kjo ditë e madhe e Zotit që sot përfundoi një dashuri veçantë e gjithë njerëzve për të parë gjithmonë më shumë nga Perëndia për cilën ne shqiptarë kemi aq shumë nevojë për të ecur dhe për të bashkuar edhe në familjen e madhe europiane, si gjithë kombet tjerë në cilën do të i përkasim. Ju faleminderit. Falenderoj edhe një herë.
Kosova shënon një rast humbje jete prej virusit COVID-19, po ashtu atje janë shtuar 6 raste të reja të infektuar me COVID. Mali i Zi ndërkohë nuk regjistroi asnjë rast të ri dhe asnjë pacient aktiv. Megjithatë, qeveritë në Prishtinë dhe Podgoricë theksojnë se është ende herët për të lehtësuar masat pasi vendet fqinje kanë ende shifra të larta nga pandemia. Shkon në 30 bilanci i viktimave në Kosovë nga pandemia koronavirus. Një 59 vjeçar nga Prizreni ndërroi jetë gjatë pasditës të së hënës. Ai kishte pasur dhe sëmundje tjetër shoqëruese. Sa i përket rasteve të reja, Kosova ruan ritme tepër pozitive. Megjithatë, ministri i shëndetësisë në detyrë Arben Vitia nënvizoi se virusi i rrezikshëm është ende i pranishëm. Virusin nuk e kemi mundur akoma, prandaj nuk mund sillemi sikur ai nuk ekziston. Virusi është armik i padukshëm, por indiferenca e neglizhenca jon janë armiq të dukshëm. Ndërkohë Mali i Zi pohon se ka arritur të mposhtë pandemin, Ministria e Shëndetësisë e këtij shteti njoftoi se janë zëruar rastet e reja me koronavirus, si dhe pacientët e infektuar, duke pretenduar se janë ndër vendet e para evropiane që arrin këtë rezultat. Pas 68 ditësh që nga rasti i parë, Mali i Zi aktualisht është pa pacient me COVID-19, shkruan Instituti i Shëndetit Publik në një status në Twitter. Qeveria e Podgoricës falenderoi të gjithë qytetarët për përgjegjësinë treguar në betejën me pandemin. Ekspertët në Departamentin e Sëmundjeve Infektive të Malit të Zi theksojnë se nuk është ende koha për të lehtësuar më tej kufizimet, pasi virusi është ende aktiv në vendet fqinje, duke qëndruar në rajon. Numri i rasteve të reja në Maqedoninë e Veriut është rritur në ditën e fundit, ndërsa qeveria do të rihap kopshtet zoologjike këtë javë. Sa i përket pushimeve, autoritetet këshillojnë qytetarët që të shikojnë opsionet brenda vendit, sipas asaj që raportojnë mediat shqiptare në Shkup. Shqipëria pritet hap plazhet nga data 1 qershor, duke kufizuar fillimisht numrin e çadrave për pushuesit, ndërkohë shumë vende europiane e kanë marrë këtë hap, siç janë Greqia, Italia apo Spanja. Maskat, dezinfektimi dhe distancimi social janë masat kryesore të ndërmarra me turizmi që zë 10% peshës së ekonomisë europiane. Europa ka nisur të rihap plazhet, kafenet dhe restorantet anës detit, teksa Bashkimi Evropian bëhet gati gjithashtu të lejojë lëvizjen e lirë duke nisur nga 15 qershori. Vende si Greqia, Italia dhe Spanja, ku ekonomia mbështetet ndjeshëm tek turizmi, me rikthimin në plazhe kanë ndërmarrë masa, si pajisja me maska, dezinfektimi dhe ruajtja e distancave ndërmjet pushuesve. Në Greqi, plazhet për vendasit janë hapur që prej 16 majit, e nga kjo e hënë lejohet edhe udhëtimi drejt ishujve, me tragete që operojnë në kapacitet të përgjysmuar. Në 15 qershor do të rihapen të gjitha hotelet dhe fluturimet ndërkombëtare do të lejohen në aeroportin ndërkombëtar të Athinës. Nga një korriku vendi do të mirëpres turistët e huaj, të cilët në rastin se autoritetet greke do ta shohin të përshtatshme, do të nënshtrohen testeve. Vizitorët nga shtetet me numër të ulët rastesh me COVID-19 do të jenë të favorizuar. Qeveria italiane po lejon rajonit të vendosin vetë datën e rihapjes së plazheve dhe ai Lacios ka zgjedhur 29 majin. Spanja njoftoi gjithashtu rihapje graduale të plazheve me kushtin që të evitohet kontakti fizik. Edhe pishinat mund të hapen, por vetëm me 30% të kapacitetit dhe duke rezervuar më përpara, teksa gjithashtu duhet të pastrohen të paktën 3 herë në ditë. Në total, turizmi zë rreth 10% të prodhimit të brendshëm bruto të Europës, ndaj kriza pritet të japë një goditje të fortë për 27 milion vendet e punës të lidhura me këtë industri. Ndërkohë, ngadalësohet ndjeshëm përhapja e koronavirusit në Itali, vendi i fqinj raportoi vetëm 300 raste të reja në 24 orët e fundit, me 4 rajone që nuk patën asnjë të infektuar. Kjo nuk ndodhte që prej 29 shkurtit, ndërkohë 92 pacient humbën jetën gjatë të hënës, thuajse 2 fishi i një dite më parë vijon ndërkohë trendi në rënje i pacientëve në terapi intensive, si dhe është shtuar numri i të shëruarve. Në total, të prekurit janë mbi 230.000 në Itali. Ministria e Inovacionit atje prezantoi për herë të parë edhe aplikacionin Imunët, me të cilin qeveria pretendon të gjurmojë të infektuarit për të parandaluar përhapjen e virusit. Donald Trump pezullon udhëtimet e shtetasve të huaj që kanë qenë në Brazil gjatë 14 ditëve të fundit. Pandemia po përhapet me shpejtësi në shtetin amerikano-latin, i dyti për nga numri i rasteve me COVID-19 në të gjithë botën. Pandemia e COVID-19 vijon të përhapet me shpejtësi në Brazil, tani më vendi i dytë në botë për nga numri të infektuarve. Shteti amerikano-latin raportoi mbi 15.000 raste të reja të dielën,
duke e çuar numrin total të prekurve në më shumë se 360.000. Viktimat janë gati 23.000, e më shumë se 600 prej tyre u shënuan në 24 orë. Shifrat alarmante shtyn presidentin amerikan Donald Trump të ndalojë udhëtimet e të gjithë shtetasve të huaj që kanë qenë në Brazil 2 javët e fundit. Kufizimet nuk do të aplikohen për tregtinë. Shtetet e Bashkuara kanë pezulluar edhe udhëtimet nga Kina, Irani dhe Europa. 638 vdekje të reja u regjistruan në SBA në 24 orët e fundit, sipas të dhënave të Universitetit John Hopkins, për një total prej gati 98.000 jetësh të humbura. Më herët gjatë muajit Trump paralajmëroi se viktimat mund të arrinin deri në 100.000, por duke sugjeruar se kjo shifër nuk do të tejkalojë. Situata në Brazil po ndiqet me shumë shqetësim, ndërsa presidenti Jair Bolsonaro vazhdon të mos e marrë seriozisht krizën shëndetësore. Të dielën ai u pa sërish pa maskë, teksa përzihej me turmën e mbështetësve të tij që protestonin kundër masave të kufizimit. Bolsonaro, i cili kundërshton izolimin, është kritikuar ashpër për mënyrën e menaxhimit të pandemisë dhe gjendet gjithashtu në qendër të një skandali politik. Ish-ministri i Brendshëm e akuzon atë për ndërhyrje në hetimet policore. Kryeministri Boris Johnson u vu në shënjestër të kritikave pasi refuzoi të shkarkonte këshilltarin e lartë Dominic Cummings, i cili theu karantinën në muajin mars duke udhëtuar jashtë Londrës. Ndërsa bëhet gati të lehtë të sojë më tej kufizimet ndaj koronavirusit, kryeministri Boris Johnson po përballet me trysni në rritje për të shkarkuar këshilltarin e tij të lartë Dominic Cummings. Arkitekti i fushatës pro-Brexit në vitin 2016, Cummings është vënë në qendër të kritikave, pasi gazetat zbuluan se ai kishte thyer karantinën, duke udhëtuar nga Londra në veri të Anglisë në muajin mars, kur bashkëshortja e tij ishte me simptomat e COVID-19. Johnson e mbrojti ndihmësin e tij pavarësisht kritikave të forta nga opozita dhe komuniteti shkencor, të cilët mendojnë se vendimi minon mesazhin për frenimin e virusit. Gjatë një fjalimi në Downing Street të dielën, kryeministri tha se besonte që Cummings nuk ishte pasur alternativë tjetër. Bisedova gjatë me Dominic Cummings dhe arrita në përfundimin se kishte të drejtën të udhëtonte për t'i mundësuar fëmijës kujdesin e nevojshëm. Në momentin kur si ai, ashtu edhe bashkëshortja, nuk do të mund ta bënin këtë për shkak të koronavirusit. Mendoj se ndoqi instinktin e çdo prindi e babai. Në konferencën për shtyp, Johnson konfirmoi gjithashtu rihapjen graduale të shkollave fillore në Angli duke nisur nga 1 qershori. Kryeministri pritet të parashtrojë detajet e planit për lehtësimin e masave këtë javë, por sipas analistëve, përplasja politike për Cummings po e pengon qeverinë të veprojë si duhet. Ata mendojnë se kryeministri duhet të shkarkojë këshilltarin e tij të lartë, në mënyrë që qeveria të ketë më shumë kredibilitet mbi ato që thot për shëndetin publik. Lideri i opozitës Keir Starmer kërkoi nisjen e një hetimi mbi vendimin e Cummings për thyrjen e karantinës, ndërsa mos reagimin e Johnson e quajti fyerje ndaj sakrificave të bëra nga populli britanik. Ndërkohë, një reagim zyrtar erdhi nga vetë këshilltari i kryeministrit britanik. Dominic Cummings tha se nuk mendohet që shkeli karantinën dhe shpjegoi veprimet e tij duke pretenduar se ishin të arsyeshme dhe në përputhje me ligjin. Ai refuzoi të kërkojë falje publike pasi udhëtoi me makinë për 400 km nga Londra në një qytet tjetër, teksa bashkëshortja e tij kishte simptomat COVID-19. Gjithashtu ai bëri me dije se nuk ka ndërmend të jap dorëheqje, nuk mendoi se jam ndryshe dhe besoi që ka vetëm një ligj që është i njëjtë si për mua ashtu edhe për qytetarët e tjerë, u shpreh Cummings në një konferencë shtypi. Këshilltari i Boris Johnson tha se të gjitha veprimet i ka bërë për të mbrojtur djalin e tij 4 vjeçar pasi ai dhe bashkëshortja kishin thuajse të pamundur të kujdeseshin për të. Bare, restorante dhe parqe rihapën dyert në Madrid dhe Barcelonë, 2 qytetet më të mëdha të Spanjës, ishin më të goditurat nga pandemia dhe kufizimet u hoqën më vonë se në pjesën tjetër të vendit. Madridi dhe Barcelona rizgjohen nga gjumi disa mujor me baret, restorantet dhe parqet që filluan të presin sërish njerëz nga kjo e hënë. 2 qytetet më të mëdha të Spanjës dhe gjithashtu më të prekurat nga kriza shëndetësore ju bashkuan pjesës tjetër të vendit duke kaluar nga faza 0 në fazën e parë të rikthimit gradual në normalitet. Një pjesë e kufizimeve u hoqën mes ngadalësimit të ndjeshëm të përhapjes së koronavirusit. Baret dhe restorantet në ambient të hapur do të funksionojnë me kapacitet të përgjysmuar, ndërsa do të lejohen grumbullimet deri në 10 persona.
Ndihemi mirë në ajër të freskët. Është bukur të ndjesh pak normalitet pas një kohe aq të gjatë. Kryeministri Pedro Sánchez njoftoi të shtunën se Spanja do të rihapte dyert për turizmin ndërkombëtar nga muaji korrik. Sektori i goditur rënd është jetësor për ekonominë dhe kontribon me 12% të ardhurave në Spanjë. Pronarët e restoranteve në Barcelonë shqetësohen se ky sezon turistik nuk do të jetë i frytshëm. Është shumë e ndërlikuar, ne nuk do të jemi në gjendje të shpëtojmë sezonin nëse nuk vinë të huaj. Spanja është në muajin e tretë të emergjencës kombëtare pasi vuajti një prej bilanceve më tragjike nga koronavirusi. Vendi që ndërmori disa prej masave më të rrepta të izolimit në botë, numëron mbi 28.000 vdekje dhe 235.000 raste me COVID-19. Autoritetet amerikane janë alarmuar nga qytetarët e shumtë që kanë shkelur rregullin e distancimit social gjatë fundjavës për festën e ditës së kujtesës. Pamje shqetësuese erdhën nga zonat e plazhit dhe task forca e ngritur kundër pandemisë paralajmëroi përshtim të rasteve të reja me koronavirus. Amerikanët u dyndën në plazhe, liqene dhe pishina në këtë fundjavë, që përkoi dhe me festën e ditës së kujtesës. Shumë prej tyre sfiduan dhe masat kufizuese të vendosura në shtete të ndryshme amerikane për të luftuar për hapjen e koronavirusit të ri. Në Florida, policia ndërhyri për të shpërndar qindra persona në plazhin e Daytonos. Në Missouri, baret buz liqenit Ozark u të imbushën me klient, të cilët shkelën rregullat e distancimit social. Task Forca e Shteteve të Bashkuara kundër pandemisë shprehu shqetësim tepër të madh për shëndetin e mirë a qytetarëve, pasi evidentoi skena të tilla. Ne dëshirojmë të jemi shumë të qartë, respektimi i distancimit social është tepër thelbësor. Nëse nuk mund ta respektoni atë, të paktën vendosni një maskë. Autoritetet e shteteve të ndryshme amerikane dënojnë skena të tilla duke i cilësuar shkelësit të papërgjegjshëm, të cilët rrezikojnë jetët e shumë të tjerëve me sjellje të tilla. Gjithashtu nënvizojnë se kjo mund të shtojë raste të reja me COVID-19 dhe përpasoj do të rritet numri i pacientëve të shtruar në spitale, si dhe bilanci i vdekjeve. Shumë nga qytetarët nuk ishin të friksuar sa i përket rrezikut nga virusi, por kishte edhe të tjerë që respektuan udhëzimet e qeverisë lokale dhe federale, duke mbajtur maska mbrojtëse në ambiente publike. Dita e kujtesës është një fest vjetore në Amerikë që mbahet të hënën e fundit të majit në ndërim të të rënëve që kanë shërbyer në ushtrinë e Shteteve të Bashkuara. Një tërmet shkundi kryeqytetin e Zelandës së Re, ndërsa kryeministria Ardern po fliste drejt për drejt në televizion. Lëkundja ishte e fortë, por 39 vjeçaria ruajti qetësinë dhe reagoi duke bërë shaka. Një tërmet goditi kryeqytetin e Zelandës së Re paraditën e së hënës, duke shkundur banorët, përfshirë kryeministren Jacinda Ardern, e cila po jepte një intervistë drejt për drejt në godinën e parlamentit. Lëkundjet me magnitud 5.8 nisën ndërsa kryeministria po fliste në televizion, por 39 vjeçaria nuk e humbi qetësinë, e madje reagoi duke e bërë shaka. Më duket se kemi një tërmet këtu, Ryan, një lëkundje goxha e ndjeshme. Nëse shihni gjërat që lëvizin pas meje, keni parasysh se godina e parlamentit lëviz më shumë se të tjerat. Ardern siguroi prezantuesin e programit se ishte mirë dhe intervista rifilloi. Epiqendra e tërmetit ishte 30 kilometra në veri perëndim të Levin, një qytet në ishullin verior të Zelandës së Re, pranë kryeqytetit Wellington. Shërbimet e emergjencës nuk raportuan dëme. Të gjithë trenët në kryeqytet u pezulluan, ndërsa inxhinierët vlerësuan impaktin. Një pjesë e përfaqësuesve të Aleancës për mbrojtjen e teatrit rikthei në vëmendje kontratën e nënshkruar në korrik të 2019-s me Partinë Demokratike, duke i kërkuar kreut të opozitës ndryshimin e sistemit zgjedhor. Në letrën drejtuar Lulzim Bashës, përfaqësuesit e kësaj aleance kërkojnë edhe konsultime me grupet e interesit, çka 10 muaj pas nënshkrimit të kësaj kontrate ende nuk ka ndodhur. Në këto kushte, ne gjykojmë se zgjidhja e vetme është miratimi i sistemit proporcional kombëtar me listat hapura, si e vetmi alternativë për ndryshimin e sistemit pa ndërhyrje në kushtetut, shkruhet në letrën drejtuar kreut të opozitës. Kërkesa për të përmbushur këtë pikë të kontratës së nënshkruar në korrik vjen nga disa përfaqësues të aleancës si Kastriot Çipi, Andi Tepelena, Martin Gjonaj dhe Adriatik Lapaj, ndërsa një pjesë tjetër e aleancës e ka përqendruar betejën në rindërtimin e teatrit ashtu siç ishte.
Përmes një deklarate të përbashkët, ministri i jashtëm gjerman dhe ai francez kërkojnë rifillimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë në udhëheqjen e Bashkimit Evropian. Kjo kërkesë vjen në një kohë kur Kosova ndodhet në një krizë politike dhe me qeverinë në detyrë, ndërsa Serbia në prag zgjedhjesh. Ministrat e jashtëm të Gjermanisë dhe Francës bëjnë thirrje për rifillimin e menjëhershëm të bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në udhëheqjen e Bashkimit Evropian. Në një shkrim të përbashkët të publikuar në faqen e Ministrisë së Jashtme gjermane, ministrat Heiko Maas dhe Jean-Yves Le Drian thanë se situata e pazgjidhur ndërmjet të dyja vendeve mbetet një faktor destabilizues për Ballkanin dhe sigurinë evropiane. Qëllimi i bisedimeve është një marrëveshje e qëndrueshme, gjithëpërfshirëse, ligjërisht detyruese midis Beogradit dhe Prishtinës, që zgjidh të gjitha çështjet e hapura dhe ndihmon qëndrueshmërinë rajonale. Jemi të vetëdijshëm për çështjet e shumta të hapura që duhet të zgjidhen përpara se të arrihet një marrëveshje, por nuk ka një rrugë të shkurtër apo zgjidhje të shpejtë. Është ky qëndrimi i dy ministrave të cilët mirëpresin bashkëpunimin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë gjatë periudhës së koronavirusit, ndërsa kërkuan zbatimin e marrëveshjeve të arritura mes dy vendeve që nga viti 2011. Vetë kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti tha të njëjtën se ishte i gatshëm të vazhdojë bisedimet me Serbinë dhe për këtë po pret Bashkimin Evropian. Bisedimet me ndërmjetësinë e Bashkimit Evropian janë pezulluar që nga nëntori i vitit 2018 për shkak të tarifave të vendosura nga Kosova ndaj mallrave serbe. Tashmë këto tarifa janë hequr dhe zëvendësuar me masa reciprociteti nga ana e qeverisë së Kosovës, por mbetet ende e paqartë se kur do të mund të rifillojnë bisedimet, në një kohë kur Serbia është në prag të zgjedhjeve të përgjithshme të 21 qershorit, ndërsa Kosova është ende në krizë politike dhe me qeveri në detyrë. Ndërkohë, vazhdojnë kundërshtimet dhe përplasjet në distancë mes kryeministrit në detyrë Albin Kurti dhe presidentit Hashim Thaçi. Kreu i qeverisë përsëritjes se tejkalimi i krizës arrihet vetëm me zgjedhje të reja, ndërsa Thaçi akuzoi atë për uzurpim të detyrës së kryeministrit. Vazhdojnë përplasjet në distancë mes kryeministrit në detyrë të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit Hashim Thaçi, në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese për dekretin e Thaçit lidhur me mandatimin e Avdullah Hotit për të formuar qeverinë e re. Kreu i vetvendosjes thekson se zgjedhja e krizës politike arrihet vetëm me zgjedhje të reja. Kurti shton se nuk është e vërtetë që Kosova po kalon ngërç institucional, por sipas tij ka vetëm mospajtime. Në përputhje me kushtetutën tonë nevojiten zgjedhje të reja, ato tashmë po mbahen anëmban Evropës, shkruan kryeministri në detyrë në një postim në Facebook, ndërsa presidenti Thaçi u kundërpërgjigj me tone të ashpra, duke e akuzuar Kurtin për uzurpim të zyrës së kryeministrit. Ne gjithë duhet të fokusohemi në respektimin e plot të kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë. Për fat keq kemi një njeri që ka uzurpuar zyrën e kryeministrit edhe pas 2 shkeljeve të rënda kushtetuese, do të po paraqitet dhe po sillet si njeri i palitshëm në skenën politike kosovare. Ndër të tjera, Thaçi përsëriti thirrjen për të mos ushtruar presion ndaj gjykatës kushtetuese, si dhe tha se do të pres vendimin lidhur me dekretin e tij për të dhënë një opinion. Ka marrë fund bojkoti i vllaznisë për pagat e prapambetura. Lojtarët kanë dalë në stërvitje edhe pse paqja duket provizore, ku betejë më e madhe mes Këshillit Bashkiak dhe kryetares së Bashkisë së Shkodrës duket se do të jetë në mbledhjen e asamblesë së klubit në 29 maj. Vllaznia ka rinisur stërvitjen pas bojkotit për mosmarrjen e pagave. Sipas lojtarëve është rënë dakord që në ditët e para të qershorit marrin një pagë, ndërsa në fund të muajit të përfitojnë edhe një rrogë tjetër. Sigurisht që nuk ka premtuar që do vazhdojnë shumë shpejt me pagesën e lojtarëve, duke filluar që para ndeshjes me flamurtarin. Në Shkodër janë të bindur se përplasja politike po ja shton edhe më shumë hallet vllaznisë, edhe pse Këshilli Bashkiak ka deklaruar se situata e krijuar në klub nuk vjen nga ata, por ky këshill po trashëgon një situatë të krijuar vite më parë. Betejë duket se do të vazhdojë në datën 29 maj në mbledhjen e asamblesë së klubit. Nëse këto dy dokumente, pasqyrat financiare edhe buxhetit do të vinë në Këshill Bashkiak të modifikuara, ne do të vazhdojmë shqyrtimin e tyre dhe do zhbllokohet ngjarje. Në rast të kundërt, në mënyrë absolute situata do vazhdojë të jetë e njëjtë. Ndërkohë është e mjaftueshme koha për lojtarët për t'u përgjigjur pjesës së mbetur të sezonit. 2 muaj që janë vetëm stërvitje individuale,
por shpresojmë gjithë ekipet këtë punë kanë bërë siç na, stërvitje individuale. Rreth 2-3 javë shpresojmë që ndoshta është një opsion tjetër që mund të shtyhet rreth një javë kampionati, për ne është më pozitive. Pas bojkotit të 4 seancave stërvitore, vllaznia kërkon të rikuperojë kohën e humbur me 2 të tilla në ditë. Në seancën e parë mungonin të gjithë lojtarët nga Maqedonia e Veriut dhe tekniku Mirsad Jonuz për shkak të karantinës që duhet bëj pas kthimit nga vendi fqinj. Këto kanë qenë informacionet e fundit për këtë ditar të mbrëmjes këtu në A2CNN. Përpara se të ndahemi, ju kujtoj të klikoni dhe të vizitoni faqen tonë të internetit a2cnn.com. Do të gjeni aty të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.